Jesë miq, vlezër e motra, kudo që jeni, ju përshëndes dhe ju ftoj të bashkoheni me ne. Jemi në vigjilje të Krishtlindjeve. Sigurisht nesër do të jemi pushim, kështu që nuk do të kemi mundësi të ja urojmë të gjithë shqiptarëve, por do të jemi të hënën, sigurisht ditën e Krishtlindjeve. Por festa është tashmë prezente gjithanej, por jo vetëm për besimtarët, por për gjithë shqiptarët. Ne tashmë e kemi të i kaluar këtë, e themi shpesh herë, kemi të i kaluar këtë momentin pra e festimeve të përbashkëta. Jemi të gjithë festojmë, e presim me shumë gëzim çdo lloj feste, pavarësisht përkatësisë fetare. Vetëm një gjë në ndan në këtë vend, dhe kjo është e vetmja gjë që duhet kapërcejmë, pra duhet kapërcejmë ndasin politike. E vetmja gjë që na mban në barikada lufte me njëri tjetrin. Pra, në pozicione, gati për culmuar njëri tjetrin. Dhe kjo është gjë më e keqe që kanë sigurisht shqiptarët dhe që është vërejtur sidomos gjatë këtij viti, gjatë kësaj periudhe të vitit ku vëmendja është tërhequr gjithmonë politikisht dhe qytetarët janë ndërsyer gjithnjë politikisht ndaj njëri tjetrit, ndërkohë që duhet kishin sigurisht më shumë vëmendje për hallet, problemet e tyre, për gjithë ato që ndodhin. Duhet të ndalem pikë së pari në një ngjarje shumë të rëndë, absolutisht e konsideroj shumë më të rëndë se çdo gjë tjetër që ka ndodhur gjatë këti fund viti, është ndarja nga jeta e një djaloshi 23 vjeçar nga Shkodra, i cili është dhunuar, tani mbetet për të investiguar dhe këtu i takon shtetit pikë së pari, pra ministrisë jashtme, ambasadës tonë në Francë dhe autoriteteve tjera, sigurisht të diplomacisë, të qeverisë, të politikës shqiptare, që ta investigojnë dhe të kërkojnë llogari. Pavarësisht se bëhet fjalë për një vend Bashkimit Evropian, pavarësisht se bëhet fjalë për një vend të madh Bashkimit Evropian dhe që mund të jetë përcaktues në fatet tona të integrimit, por duhet zbardhur e vërteta e djaloshit 23 vjeçar i cili është masakruar në kushtet e izolimit, nga autoritetet franceze. Dje është lajmëruar edhe heqja e tubave që mbanin gjallë, pra sigurisht ishte një vdekje klinike, kishte e pak shpresa, por dje i kanë dhënë fund këtyre shpresave pikërisht mjekët e spitalit në Marseille ku ndodhi 23 vjeçari dhe tashmë është pa jetë. Kjo është historia e shqiptarëve, kjo është historia e gjithë secilit prej nesh që nëpër Europë, kjo është historia e gjithë atyre që kërkojnë më të mirën drejt Bashkimit Evropian, sepse këtu nuk e gjejnë dot ndoshta plotësisht dhe kërkojnë më të mirën atje. Por ja çfarë gjejmë, sigurisht në shumicën e rasteve, mos harrojmë, kemi histori plot të trishta të kësaj natyre, kemi çifte që i shtypi treni, kemi të rinj shqiptarë që janë masakruar në burgjet greke, që janë masakruar nëpër rrugët e Italisë, që janë masakruar nëpër rrugët e tjera të Europës dhe në këtë histori ka përgjegjësinë vetë dhe shteti shqiptar, padyshim që po. Çdo lloj diskutimi tjetër sigurisht nuk ka vlerë nëse nuk diskutojmë për këtë problem e për këtë çështje jetike, siç është jeta e qytetarëve shqiptar, të rinjve shqiptar që po ikin gjithnjë më shumë në kërkim të jetës më të mirë, por bien viktima edhe të këtyre ngjarjeve të rënda. Së pastaj flasim për amerikanizëm, pro-amerikanizëm, kundër-amerikanizëm, votojmë rezoluta tjere, knej, votojmë knej, themi që kjo është politikë anti-amerikane, zihemi me njëri tjetrin këtu dhe harrojmë një gjë shumë të rëndësishme, harrojmë shumë gjën më të rëndësishme, shqiptarët çfarë janë. Sepse ne nuk na përfaqësojnë domosdo vetëm mendimet politike. Del njëra palë dhe i thot palës tjetër anti-amerikane, del pala tjetër thot ju jeni anti-amerikan. Qytetarët shqiptarë pyeten në herë në këtë vend, kjo është pyetja që kam unë sot për gjithë ata që merren me politikë në këtë vend dhe që duan ta përdorin edhe këtë argument në përballje me njëra tjetrën. Ne duhet zihemi, duhet të debatojmë, pra flas gjithmonë për politikën, por edhe për qytetarët, por ama duhet ta duam njëri tjetrin, se nuk jemi armiq, jemi vëllezër e motra, jemi qytetarë shqiptarë. Fillojmë pa humbur kohë, tani t'ju sjellim shtypin e ditës, ju sjellim titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme, ndalemi në ballinën e gazetës Koha Jone, e cila vjen me titullin e saj qendror. Titulli lidhet pikërisht me rezolutën firmosur nga Shqipëria, pra kundërshtim me atë çfarë kishte kërkuar presidenti amerikan Trump dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës në OKB, pra ambasadoria e SBA-s në OKB. Kundër SBA votoi Rama, jo Shqipëria, është titulli që ka gazeta Koha Jon. Presidenti i Republikës, votimi i gabuar në OKB, nuk u konsultua me parlamentin dhe presidentin, nuk pasuron qëndrimin e kombit shqiptar. Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati, jemi pro rezolutës, por jo kundër Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është detaj në faqen 3 që sjell pra ky shkrim i gazetës Koha Jon, që është edhe titulli qendror.
Vazhdojmë më tej me titujt e tjerë. Presidenti Ilir Meta, letër presidentit Donald Trump, keqardhje për votën kundër Shtetet Bashkuara të Amerikës. Është në foto presidenti Meta dhe faksimile letrës drejtuar kreut të superfuqisë botërore Donald Trump. Shemi në faqen 2. Vazhdojmë po me këtë argument, është argumenti kryesor në gazetën Kohajon, editorial të paktën të abstenonim, është shkrimi në faqen 5, pra mund kishte një alternativë, pra që të mos kishte krejtësisht vëmendjen për vot kundër, abstenimi ishte zgjidhja. Analizë, një kryeministër që nuk kupton dot asgjë nga diplomacia, është nga Spartak Gjela, shkrimi në faqen 9. Ish kryeministri Sali Berisha në 2012-ën refuzova kërkesën e Erdogan për të votuar kundër SBA-s, shkrimin faqen 10. Reagimi Petrit Vasili, Rama e do Amerikën vetëm për të kapur drejtsinë, shkrimin faqen 5. Kreu i Libras Ben Blushi, vota kundër SBA i vlen më shumë Turqisë se Shqipërisë, shkrimin faqen 6. Fakt nga Turqia dhe disa vende të tjera ishte iniciuar. Intervist Agron Duka, pol i ri politik me 10 parti, është njoftimi që bën kryetari Partisë Agrare Ambientaliste në faqen 11 gazetës Koha Jon. Ogerta Manastirliu në Fier, 1 milion euro investime në spital, është pra ministra e shëndetësisë që ka parë nga afër se si janë përkthyer investimet në shëndetësi në Fier. Shkrimi në faqen 15, mos harrojmë se ka disa ankesa për Fierin, paktën vim këtu. Vazhdojmë më tej me gazetën shqiptare, e cila vjen me titujt e saj kryesor: Ish pronarët, formular i ri për 4000 dosje të 96-s. Ndryshon procedura. Dokumenti që duhet dorëzoni përfituesit të brenda 30 ditëve. Qeveria ndryshon metodologjinë për trajtimin e pronave të sekuestruar në 1945-ën. Merr përparësi kompensimi fizik me toka nga fondi i Agjencisë Trajtimit Pronave. Pra, nëse pranohet që të marrësh kompensim fizik të pronës, pra me ato prona që janë në dispozicion nga ATP-ja, atëherë përfiton më shpejt, ndërkohë që për kompensimi financiar është pak më ndërlikuar etj etj. Meta letër Trump, keqardhje për votën e panevojshme. Do i kërkoj sqarime Ramës. Vota kundër Shtetet Bashkuara të Amerikës në OKB për plasje president qeveri. Bushati, nuk jemi kundër Amerikës. Washingtoni, nuk do të ndikojnë raportet tona diplomatike, është një shkrim që vjen në faqen 2 dhe 3 të gazetës shqiptare. Vazhdojmë më tej, vrasja në Dibër, polici e qellova, më shau nga nëna. Viktima ftoi për drekë autorin. Hetuesit dyshohet se ishin të dehur. Naim Muliu, nuk desha ta vrisja, jam penduar, është shkrimi në faqen 7. Prandaj duhet të reagojmë, të reflektojmë përpara se të ndodhin gjërat. Absolutisht e kam thënë dhe do ta përsëris, duhet të ulim tonët e reagimit e të urrejtjes që kemi me njëri tjetrin, qofshin to edhe kur shkojmë në këtë pikë debati. Vendimi, qeveria jep 2900 bursa për nxënësit e arsimit para universitar, shkrimi në faqen 8 të gazetës shqiptare. Luarasi me vlerësim ekselent nga britanike, të akreditohet për 6 vjetësh, pra universiteti tjetër i akredituar. Bluetooth, familja Hysenbelliu sjell krishtlindje të ëmbla në shtëpinë e fëmijës, pra familja Hysenbelliu ka ofruar pra pak grotësi në festat e fundvitit për fëmijët jetim. Vazhdojmë më tej me titujt e tjerë, opinioni ditës nga Natasha Lako, kori e rinit dhe furit elektronike të dashurive dhe urrejtjes, është shkrimi në faqen 20, pra një shkrim shumë interesant për të mos u humbur nga Natasha Lako. Opinioni ditës vjen edhe nga Veton në Surroj, si e lexoi unë dhunën në kuvendin e Shqipërisë, është shkrimi në faqen 21, politikani dhe analist i njohur Veton Surroj. Vazhdojmë më tej, ndalemi tani në gazetën Shekulli, e cila vjen me titullin e saj kryesor: Kokdhima, pse e konsideroi Ramën problem të madh për Shqipërinë? Intervista e kryetarit të Partisë Zgjidhja në emisionin Përballë në RTS2. Pse kreu i Partisë Socialiste rezultoi lideri i gabuar për vendin? Pse nuk është penduar që e mbështeti për shumë vite ish kreu në opozitës së majtë dhe zhgënjimi prej tij kur mori pushtetin? Shkrimi në faqen 4, 5, 6 dhe 7. Nëse do të provosh dikë, jepi pushtet. Kjo është edhe logjika. Florence Beqiraj, i heqin aparaturat, ndëron jetë në Francë 23 vjeçari Shkodran. Prej një javën koma, spitalis mund të akrente në jetë shqiptarin. Familjarët, shteti nuk na u përgjigj për djalin që na e vran në burg, shkrimi në faqen
15, pra dyshimi i familjes është për vrasje dhe absolutisht edhe një herë unë i bëj apel bashkë në emër të gjithë atyre qytetarëve që i kanë parë, kanë reaguar në rrjetet sociale, gjithandaj autoriteteve shqiptare të kërkojnë zbardhjen e të vërtetës. Duhet të dihet e vërteta se pse vdiq 23 vjeçari Shkodran. Vazhdojmë më tej, vota në OKB, Bushati nuk pendohet. Meta i kërkon falje Trump. Qeveria mbron votimin kundër Shtetit Bashkuar të Amerikës për Jeruzalemin. Alibia e ministrit të jashtëm. Presidenti kritikon qeverinë dhe i nis letër ndjesë kreut të shtëpisë së bardhë. Reagon ashpër diaspora. Shkrimi në faqen 11 të gazetës Shekulli. Ndryshon ligji, shtohen edhe 909 makina luksi. Qeveria ribon ligjin për taksat kombëtare, cila do të konsiderohen makina luksi nga 1 janari 2018. Ndryshime për tarifat e shërbimit. Propozohet rritja e kapaciteteve të vendeve nga 4+1 në 6+1. Shkemi në faqen 10. Pra, kujdes, nëse e keni fletur mendjen se makina juaj nuk është makinë luksi, rishikojeni edhe njëherë listën se mund ta gjeni përsëri aty. Vazhdojmë më tej me titujt e tjerë, intervista Iliriana Gjyra, po na falimenton importi gjelave detit nga Greqia. Importi i gjelave nga Greqia dhe mashtrimi konsumatorit me shitje një lloj si gjelat e vendit, raporti i shpenzimeve, shkemi në faqen 12 dhe 13. Ti ishim një vend ku nuk rriten gjelat e detit, dakord, mund të edhe të themi, ok, le të vi nga Greqia, nga Maqedonia, nga kudo. Po, në Shqipëri të mbysin tufat e gjelave detit anës rrugve dhe ne importojmë nga Greqia. Duhet ndihmuar prodhuesit shqiptar. Ndalojeni importin e gjelave detit se Greqia ka ku i shet. Vazhdojmë më tej në faqen 18 dhe 19, Valbona Zeneli, nëse BE nuk vjen në Ballkan, të rinjt do të shkojnë atje. Rrëfimi ndryshe i pedagogës pranë qendrës Marshall për sigurinë evropiane. Ballkanin perëndimor dhe jetën personale është një rrëfim pra i Valbona Zenelit në gazetën Shekulli. Vazhdojmë me pjesën e komenteve dhe të opinioneve në gazetën Shekulli. Doktor Sulejman Abazi sjell shkrimin në faqen 9, kujt i duhet kredo politike mbi interesat tona kombëtare. Faqen 9, Jordan Jorgji, rezoluta anti-amerikane dhe diplomacia shqiptare është komenti që vjen në faqen 9 gjithashtu. Faqen 15, vjen lajmi nga Dibra, rrëfehet polici që vrau kolegun, më shau nga nëna, Sedurova, dot. Vlorë, çifti gjendet i vdekur në banesë, si shpëtojnë mbesa e tyre 8 vjeç, shkrimin faqen 14, ngjarje tjetër tragjike, pra vazhdojnë të mbasin jetë shqiptare në mënyrë të vazhdueshme. Vazhdojmë më tej, ndalim tani në gazetën Tema, e cila vjen me titujt e saj kryesor. Reagimi i Ditmir Bushatit pas debateve në vend, një sqarim për votën e Shqipërisë në OKB, shkrimin faqen 4 dhe 5. Të pathenat e votës shqiptare anti-amerikane për Jeruzalemin dhe sa i vërtet është lobimi i Erdogan, shkrimin faqen 6 dhe 7. Balla zbardh pagesën e një kompanie tjetër për Bashën, kush është Binata Trade që paguan për ty, mos gënjesi për Alp Tekin, është shkrimin faqen 3. Është vazhdon ky debat pra i pro dhe kundër amerikanizmit. Letra e Kasim Trebeshines, shoku Enver, nuk kam qenë asnjëherë revizionist. Shqipëria po lulëzon. Shënimi Enverit, hiq dorë nga marrëzit, shkrimin faqen 10 dhe 11. Vazhdojmë më tej me titujt e tjerë që vinë në brëndësi. Palestina, sinjali i tretë që Meta do të jetë si nishani përballë Ramës, është shkrimi në faqen 6. Alfa Bank njofton ndryshimin e drejtorit përgjithshëm, shkrimin faqen 10. Editoriali nga Mirobaze, Lulzim Basha po shton të lashtet e tij në SBA, shkrimin faqen 8. Vazhdojmë me gazetën Dita, e cila vjen me titujt e saj kryesor. Të fshetat përvoluese. Skandali që largoi Hektor Peçi nga ekipi i mjekëve dhe lidhja e Liliana Hoxhës me Celebration. Sa e vërtetë është arsyeja që jep Sokoli për largimin e Hektorit si mjek i Enverit. Reagimi i pjesës tjetër të familjes Hoxha, një dëshmi e Sulo Gradecit për 11 prillin 85-s. Pse nuk është përmendur thuajse asnjëherë emri i Celebration në akuzat për elmimin e Enverit dhe dëshmia e xhmijes për këtë. Vazhdojmë më tej me titujt e tjerë, përgjigje Sali Berishës për akuzat që jam agent i UDB-s, është ekskluzive Fred Abrahams, shkrimin faqen 5. Në parlament si i fort dhe frika nga drejtësia nga Bedri Islami, shkrimin faqen 7. Lobimi Lulzim Basha po shton të lashtet e tij në SBA, është editoriali i gazetës Tema, edhe në gazetën Dita. Formula e re e vendimit ndryshon ligji për kompensimin e pronarëve. Në draftin e qeverisë, skema e kompensimit për ish pronarët është 20% para në dorë, 80% tokë. Pra, kush pranon të kompensohet me tokë, atëherë është i pari në përfitim.
Keni euroskopin vjetor 2018 për shenjat e dashit dhe demit në gazetën Dita. Ndalemi tani në gazetën Mapo, e cila vjen me titujt e saj kryesor. Titulli qendror, pra është në pra Mapo fundial, Trump, Bota, Ballkani, Rama. Labirinti pro dhe anti-amerikan i Tiranës. Pozicionimi i Shqipërisë në rebusin e marrëdhënieve ndërkombëtare pas arjes së Trump ka ndezur debatin një krizë të mundshme të aleancës strategjike me Shtetet Bashkuara të Amerikës. E armia trazuar në BE, interesat tanë në Ballkan dhe zgjedhja mes Europës dhe Amerikës. Arsyet e votës në OKB dhe a do të kemi pasoja. Flasin Tonin Gjuraj, Albert Rakipi dhe Mustafa Nano në faqen 8 dhe 9 dhe kjo karikaturë ku Donald Trump shënon pra votat pro rezolutës apo kundër versionit të Shtetit Bashkuar të Amerikës për Jeruzalemin, kryeqytet të Izraelit. Vazdojmë më tej me titujt e tjerë për plasja Meta letër Trump, do kërkoj shpjegime për votën në OKB. Prezidenti i Republikës i shkruan prezidentit amerikan Donald Trump lidhur me qëndrimin e mbajtur nga Shqipëria në asamblen e jashtëzakonshme të Kombeve të Bashkuara, shkrimin faqen 4. Editoriali ditës vjen pikërisht mbi këtë argument në faqen 3 nga Visiljaza i Shëbas, nuk u duhet Shqipëria për Jeruzalemin, ju duhet për Ballkanin. Është shkrimin në brëndësi. Hetimi Shqipëria funitore e ISIS i ashtot raporti britanik për armët, shkrimin faqen 5 është hetimi pa investigimi. The Economist, viti i uraganit Harvey, shkrimin faqen 10 është pra ky shkrim që vjen nga The Economist. Si da jesh i djatë, është rubrika nga fitim zekthin, faqe 11, të çdo të shtunë vjen gazetën Mapo, qeveria nuk korruptohet nga pushteti i madh, por nga frika e humbjes së pushtetit. Absolutisht e vërtet. Peripatos në faqen 11 nga Clementine Mile, demokracia pa shtyllë kurrizore, është tipike pra demokracia shqiptare, e cila sigurisht është butake. Vazdojmë më tej me titujt e tjerë, Mapo letrare vjen me argumentat e saj në brëndësi, ç'është dashuria ime për Kaderen, rikthimi i Helenës nga Parisi, shkrimin faqen 14 dhe 15. Është vazhdon të debatohet marrëdhënia mes çiftit Kaderen. Profil të parëndësishmit Flogerta Krypi e klubit letrar Pena e Re nga doktor Mimoza Ahmeti, shkrimin faqen 17, pra është pra vështrimi ndaj atyre që sot janë duke shpërthyer në letërsi apo në krimtari. Promovimi nga pra është Artan Hoxha në faqen brendshme të Mapo letrare. Refleksione nga Brikena Smiley, Klara Budo sjell pra është kritika për Klara Buda, Budo profil Bisej Kapo. Të janë titujt kryesor të gazetës Mapo, vazhdojmë më tej, tani ndalim në gazetën Standard, e cila vjen me titujt e saj kryesor. Titulli qendror, ku po na shpije, vota kundër SBA-s, pra paskenat e vendimit të qeverisë që rikthyen armiqt imperialist. Meta letër Trumpit, keqardhje për votën e Shqipërisë në OKB, nuk pasuron vullnetin e kombit shqiptar. Do të kërkoj personalisht sqarime për këtë vendim të qeverisë. Ambasada e SBA-s skomenton votën e Shqipërisë kundër Trump. Intervista Goxhaj, tani të gjithë e kuptuan se Donald Lu nuk përfaqëson më Trump e SBA, por Soros, është shkrimin faqen 3, 4, 5 dhe 6 të gazetës Standard. Vazhdojmë më tej me titujt e tjerë, analiza falimenton Armo, për herë të dytë, Siri Lindja e shkatroj rafinerin, shkrimin faqen 10 dhe 11, sigurisht, kur vinë këto momentet e falimentimi, do të thotë se do të ketë në shqitje. Vazhdojmë më tej, Flet Berisha, rrëzimi i Ramës justifikon çdo aleancë, jo vetëm LSI-n, por me çdo forcë, shkrimin faqen 7. Dyshohet për vetëlim, rrjedhje gazin banese në Vlorë, humbi jetën çifti i bashkëshortëve, shkrimin faqen 8. Për fat mirë, pra patën ka pasur një gjë të mirë në gjithë histori, shpëtimi i vajzës 8 vjeçare i mbesës së çiftit. Vazhdojmë më tej me titujt e tjerë në brëndësi. Aktualitet, Bashkia e Tiranës, këshilltarët e djathtë, buxheti nul, votua njerëz pa mandat këshilltare, shkrimin faqen 13, është edhe lista me firmat për kace. Sociale, në Irak dhe Siri, raporti Shqipëria pjesë e vendeve prodhuese të armëve që përdoren nga ISIS, shkrimin faqen 16. U dhunua nga policia, Florence Beqiraj ndron në jetë, mjekët i hoqën aparaturat, ishte një javë në koma, shkrimin faqen 9 të gazetës Standard. Vazhdojmë më tej, opinionën nuk jam dakord me ju, zonja Kryemadhi nga Luan Rama, shkrimin faqen 2. Çfarë ngjashmërie ka mes pleqve të vitit të vjetër dhe të ri dhe politikanëve, është shkrimi nga Artan Fuga, faqen 2. Garë dhe konkurencë, por jo grindje dhe urrëti nga Gzim Tushi, është mesazhi shumë i rëndësishëm që vjen në faqen 17, pra
ne mund garojmë me njëri tjetrin, mund konkurrojmë me njëri tjetrin, po jo të rrehemi për atë që konkurrojmë. Vazhdojmë më tej me gazetën Telegraf, e cila vjen me titullin e saj kryesor: Nisën ndëshkimi. Shqipëria nuk ftohet në festën e SBA-s. Vota e qeverisë kundër presidentit Trump në OKB mos mirënjohje ndaj SBA-s dhe mesazhi i rrezikshëm. Heshtja e ambasadorit Lu për votën dhe pse justifikimi i Bushatit nuk bind. Flasin Bugajski, Basha, Thaçi dhe Vatra. Presidenti Meta letër Trump. Vota kundër SBA nuk shpreh vullnetin e popullit shqiptar. Shkrimin faqen 14 të gazetës Telegraf. Vazhdojmë më tej, kompensimi i pronave, si plotësohet formulari, lista e dokumenteve, afati dosjeve dhe mbivendosja në hipoteka, shkrimin faqen 5. Kjo historia e mbivendosjes. Tender fiktiv, dhjetori, muaj sulmi për institucionet, harxhon miliarda lekë të taksave për qoka dhe dhurata, shkrimin faqen 7. Absolutisht duhet bërë një thirrje e madhe, bollmë, nuk duam as dreka, as dhurata, as darkë, as gjë, se nuk kemi ku t'i çojmë, por mendoni sigurisht këto para ti administroni më mirë në shërbim qytetarëve. Miratohen 2900 bursa, kategoritë përfituese, kriteret, kuotat financiare dhe degjet e studimit për shkollat profesionale e të mesme, shkrimin faqen 6. Pra janë bursat që vinë pra për se përket studentëve. Analiza, Frank Shkreli, ish drejtori i VOA-s për Euroazinë, Shqipëria dhe vota në Asamblenë e OKB-s, veprimi pabes, trillimet, shumica pro-amerikane shqiptarëve dhe pabesia ndaj një miku të madh historik është një tradhti edhe ndaj interesave afatgjata të kombit, shkrimin faqen 8. Mozaik dhe aktualitet, Lush Susaj, Koltuko Fagët dhe karakteret e lopsuara. Problemet nervore dhe ndikimi i diabetit. Këshillat vinë në faqen 12. Alfa Bank ndryshon drejtorin, kush është kreu ri në faqen 11. Puçistët gjeneralët të shesin komandantin. Të proces verbali top sekret i mbledhjes në drejtorin politike të Ministrisë së Mbrojtjes. Presionin ndaj Beqirit pra paskenat e Ramizit, diskutimet e Ramohitos, Çakos, Kotës dhe Duro Shehut janë detajet pra në këtë dosier në faqen 14 dhe 15 që vjen në gazetën Telegraf edhe me foto. Suplement sportiv në Telegraf, Kupa Perspektiva në not. Presidenti Agim Qiraku, aktiviteti sotëm, mbyllja më e mirë për vitin 2017. Futbolli shqiptar mbyll 2017, presidenti i FSHF-s Duka, bashkon brezat e futbollit dhe nderon 15 ish futbollist. Shkrimi në faqen 18 dhe 22 pra të gazetës Telegraf. Pra nga 18 dhe 22 suplementi sportiv. Suplementi Pena Shqiptare, intervist me mjeshtrin e madh Kujtim Gjona, ju tregoi për Josif Bagherin, rilindesin e mbetur pavar. Luigi Gurakuqi, figura kryesore në lëvizjen adhëtare, poezi Naim Frashi, Çajupi, Ndremjeda dhe Azdreni, sigurisht kemi harruar këto poezi, duhet t'i kthejmë nga herë dhe sigurisht këtë e bën më së miri edhe gazeta Telegraf sot. Tregime nga Fasli Haliti, Tomor Shasho, Vladimir Muça, Ilmiq Azimi, aforizma nga Jorgaç Perika janë në tjera argumenta, pra tjerë tituj që vinë në brëndësi. Poezi nga Viron Kona, Vullnet Mato, Theodori Qero, Nebi Dragoti, Valter Dauti dhe Gjavair Cirongu në faqen 22 dhe në faqen 30. Opinion dhe komentë, shqitja qamëris për pak pushtet nga Mesila Doda, shkrimin faqen 4, pra është reagimi për varret greke. Në fakt, pyetja që lind në këtila raste, me që janë të ushtarëve grek, pse nuk i heqin nga Shqipëria dhe i çojnë atje ku e kanë vendlinjen e tyre apo vendbanimin e tyre, pse duhet jenë në Shqipëri. Këtë se kam kuptuar asnjëherë. Lufta për parazi dhe gruaja gladiatore nga Rajna Kovaç është një shkrim që vjen në faqen 13. Epoka e maskarinjve nga Mark Topolaj, kino regjizor, shkrimin faqen 9. E vazhdojmë të jemi, të rrojmë e ta zgjasim epokën e maskarinjve. Ndalemi tani gazetën 55, e cila vjen me titullin e saj kryesor: Si u dekoruan vrasit e Mark John Markajt, qendresa antikomuniste dhe erojnë të saj 1946, një dokument i sjell në këtë dosier nga Kasirot Dervishi. Titulli qendror i gazetës 55, Zoti Lu, Rama votoi kundër presidentit dhe adheu tënd, është mesazhi pra që përcjell gazeta 55 për ambasadorin e Shteteve Bashkuara të Amerikës. Presidenti Meta, letër Donald Trump, keqardhi për votën e Shqipërisë, është titulli pra i letrës drejtuar kreut të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Qarqet e majta evropiane, sërish në kthetrat e diplomacisë sovjetike, nga Mogherini në foto si militant e Arafatit, tek Rama si militant i Erdoganit dhe majtës bolshevik evropian. Pasardhësit e internacionales komuniste kanë shtrënguar sërish radhët dhe gjendën sërish si anti-amerikan e simpatizant të terrorizmit, është shkrimi që vjen në brendësi.
Ndërisha, vota anti-Sheba, vot turpi, Jeruzalemi shqiptarve është Kosova. Analiza, pse Donald Trump ka të drejtë për Jeruzalemin është nga Alan Dershowitz në Jeruzalem Post, pra është një shkrim pra që vjen si analizë e qëndrimit amerikan. Berisha, rëzimi Edi Ramës se çështje emergjence kombëtare. Në parlament të vdiq kushtetuta, pra themi nga politika. Forum, deputeti e Partisë Demokratike analizon buxhetin e Bashkisë së Tiranës, Tabaku. Tirana me taksat më të larta në rajon. Velia e shpërdoron bashkin duke shpërndar koncensione dhe tender. Vazhdojmë më tej nga Qerim Vrioni, eruditi Ramadan Sokoli dhe një cyl dyjare është titulli që vjen në brëndësi. Naim Hasani, avokati brillant që fitoi çështjen në favor të mira shqiptarëve në Britaninë të Madhe, është një shkrim nga Mina Hysa. Dalim tani gazetën e Lindja Demokratike, cila vjen me titujt e saj kryesor. Presidenti kundër Ramës tek Trump. Letra, vota në OKB nuk pasuron qëndrimin dhe vullnetin e popullit dhe kombit shqiptar, është deklarata kreut shtetit. Ndëshkimi Amerikan, Departamenti i Shtetit, ekipi presidentit për politikën e jashtëmë është ngarkuar me detyrë për të shqyrtuar mundësi të ndryshme, por deri tani nuk është marrë asnjë vendim. Vazdojmë më tej, votë papesie, Berisha, 2012 zgjodha Sheba për para Erdoganit, Rama rrezik kombëtar. Kosova kundër votës së Ramës, Thaçi, edhe sikur të ishte vetëm vota e Amerikës kundër kësaj rezolute, e dyta do të ishte e Kosovës, është deklarata e fortë e kreut të Kosovës. Velia i do zhvas nga xhepat e qytetarëve 130 milion lekë është pra qëndrimi i qytetarëve të djathtë në Bashkinë e Tiranës, shihim në faqen 3. Luftë e re e mafias italiane për trafikun e drogës nga Shqipëria është një tjetër titull që vjen nga gazetën RD. Ekspres është suplementi ndërkombëtar i gazetës RD, do ta paguani është titulli pra si reagimi i Shtetit Bashkuar të Amerikës për çështjen e rezolutës. Dalim tani në gazetën Integrimi, organi lëvizjes socialiste për integrim. Vota e Shqipërisë në OKB, Klajda Gjosha, shqiptare të gjithë një mirënjohës ndaj Shëbave. Qeveria fajt e rëndë mbi supe. Është e rëndë kur shikon se kryeministri e do Amerikën për të kapur drejtsinë dhe për të dhunuar kushtetutën dhe në krahun tjetër investohet kundër saj në kundërshtim me interesin kombëtar. Shkrimi në faqen 3. Kryetari i grupit parlamentar të LSI-s Petrit Vasili, mbi Ramën rëndon gabimi i rënd politik dhe historik. Votimi në OKB ishte turp, është titulli tjetër, pra që vjen si reagim mbi këtë argument. Presidenti Ilir Meta keqardhje për votën e Shqipërisë në OKB, qëndrim jo shtetëror, letër dërguar presidentit të Shteteve Bashkuara të Amerikës Donald Trump. Shoqata e shqiptarëve të Amerikës Vatra të zhgënjur nga votimi i qeverisë në OKB të dënohet sjellja antikombëtare e Ramës, shkrimi në faqen 4. Edmond Aginasto, vota në OKB kundër interesit kombëtar, kundër aleatit strategjik. Reagimi nën kryetaria e LSI-s Risa Xhixho, vota në OKB qëndrim arrogant dhe mosmirënjohës ndaj partnerit ton Sheba. Intervista flet deputeti i LSI-s Brahim Llari, LSI do të luftojë fort që të respektohet kushtetuta dhe parimet e shtetit të së drejtës. Paqen 7. Ambasadori italian në Tiranë Alberto Cutillo, procesi zgjedhjes së prokurorëve përgjithshme, shans i humbur për Shqipërinë. Shkrimi në faqen 5. Dalim tani në shtypin sportive, të dalim në gazetat kryesore sportive. Sport Express vjen me këtë tituj. Luftëtari zbavitët Djeg Kuksin dhe Milinkovic. Shkrimi në faqen 6. Pas triumfit ndaj Partizanit vjen suksesi spektakolar në Zeqir Ymeri. Hakmarrje edhe ndaj shtranjerit Mladen Milinkovic, i cili humbet vendin e punës. Largohen edhe disa lojtarë, pra ka pasur fortunë në Kukës. Edhe pse është ngritës, Kamerdare për Partizanin. Vllaznia shpreson te janari. Partizani Vllaznia, pra 3-1, në faqin 4 dhe 5. Kamza Flamurtari, 0-3, spektakel vlonjat në Kamz, ku që zinjt janë të dytët, shkrimi në faqin 9. Ka filluar të humbas teren, Kamza. Serenat Korçare, gjysmë titulli për festa, mbyllje perfekte e vitit në Korç, festojnë me fitore, ndaj Teutës, është pra 3-1 edhe këtu rezultati. Superliga, Laçi Lushnja, po ashtu 3-1, pra Magji Bardezi, Laçi i Mezanit, kap podiumin, shkrimin faqen 8, është i treti Laçi pas një nisje të mirë me Partizanin, pasaj rezultate shumë negative, Mezani i gjeti i Laçin. Ceremonia e Federatës Shqiptare të Futbollit, Sabin Lilaj i pandalshëm, shpallet lojtari i vitit. Nacetare Tirana 0-4, gola pik dhe shkëputje, Tirana mbretëron në Kuçov, shkrimin faqen 11. Spanjë El Clasico për fund viti, bota kthen syt nga Madridi, shkrimin faqen 14 dhe 15. Angli, gola e përmbysje pa fitues mes Arsenalit e Liverpoolit, 3-3, ka përfunduar këndeshin faqen 18. Dalim në gazetën e fundit me titujt kryesor.
Poker në Kuçovë, Tirana vion në rrugën në drejt kthimit në superiore, pra ka fituar dhe është kputur me 10 pikë nga Bylisi. Paqen 2. Skënderbeu kalon edhe të Utën, fitojnë Partizani e Flamurtari. Luftëtari Leksion Kuksit shkrimin faqen 2. Reagimi, Milinkovic me syt nga gjitësi, fusha jonë në është këthyrë në makë, shkrimin faqen 2. Pengu i Panucit më kam betur mundja tek ndeshja me Italinë, shkrimin faqen 2. Allegri, dilema për formacionin, Higuain titular, Dybala ndoshta, pra është trajneri Juventusit përball Romës. El Clasico Real Barcelona, vetëm fitoria i bën punë ekipit të Zidane. Pra këto janë titujt kryesor të shtypit për ditën e sotme, kemi mbyllur me sportin, është ata që janë të interesuar për më shumë, për të hyrë më thellë në shkrimet që kanë gazetat, i kanë që në orët e parë të mëngjesit në Përtezga, kështu që mund t'i marrin. Ndërkohë, me ndihmën e regjisë do të kthehemi në studio e më njëherë do të spostohemi në një hapësirë të shkurtër publicitare për të rikthyer për të vijuar në një pjesë tjetër tashmë të programit, që është komunikimi i drejtpërdrejt me ju. Mos u largoni, qëndroni me ne, është ora juaj në Ora News, Channel One dhe Radio Ora. Pas pak. Mirë këthyre se është miqë, pas e shkputje publicitare, do të jemi tani së bashku për të ndarë me ju komunikimin e drejt për drejt të telefonikë. Numri telefonik në dispozicion është 04-23-44-720, do të bisedojmë së bashku, pra edhe njerë miqë për gjithë ju që po në ndihni se aty është i vështirë pak për të lexuar dhe sigurisht keni edhe numërin celular i cili për momentin nuk është funksional. 04-23-44-720, në basë të da mbyllim vitin edhe me një numër. Presim telefonatën e parë për sot, alo mëngjes. Mirë se erdhët, përshëndetje. A ke edhe që stop, more? Si? Jo, jo, këtu është ngrot. Jo, ke i ku nga. Jo, unë jam amërsisht. Këmë moshe të rete dhe jetoj. Që i temi kanë qenë në Amerikë që në vitin 1914. Pa? Por mua është që në vatra. Vajtën e erdhën dhe që në vitin popullë shqiptar është dashamirës me popullë amerikanë pavarës në shkarë. Dhe gjithë ndër, unë, që që kanë bërë të ministë të pushati, unë dhe unë tonë, e një ka trupeve të njëri e po jo, ashtë, ta vitë bënda të bërë vizituar të njëri. Po këtu, nuk e kuptoj, të veshtë ti të vëtosh ku do Amerikës në kushjeci, me të për të dukur, se sa pësenojt të pakër. Qa? Se sa pësenojt, për atër brojmë, unë kam të mendim, i besë i rje, po vendet popullorë, Kuvendi i Shqipërisë jo popullor, se nuk e kemi popullor, haq popullor kuvendi, no? Harrova, hajde. Presidentin, kur të kësejë, të qëse të hyrën të majnë qëndrim, djejë në shkarkimin e të. Oke. Okay. Kuvendi, dëmë thërë, nuk e kuptoj pëse pëse i bejtë të lojra, të duken, edhe me Evropën, edhe me Amerikën. Ne me Amerikën, pasaj me kemi Afrën, jemi edhe me Evropën. Dakor, jeti. Dakor. Falem derit. Jo, jo, ata Kosovarët. Të dojë gjikënë, kje dhimë, ojë Evropa, Evropa, të i mirë shumë. Po, po, jo që e thonë. Dhe ne punale qërë, kanë qërë peshkule, zare peshkule, se zë peshkule, trejtitarë, dhe në shkatrojë Evropa, mori, më tha njërë dhe punjatës, e di, me repunjatës dhe Amerikë, po, zërë punë, po, hanë, e rrinë, e i se ojnë, ose i bajnë, ose i eqenë, kurse e taj ka putër të për kastolë, poshturave, poshturave jemi. Dhe duhet të bajnë që dhejë nuk është puna partijanë në tu, edhe partijanë së nësarinë, se partijanë, ata janë për interesën e veta më shumë. Duhet të meri me popullë, dhe këtë popullë i më dollë aure, vetëm sa flasë ke juve, po të votën, i ka dhërë votën e dherë ju e akohë, po të që ju e bërë i në medje problem, po nuk i ekskluminitet që të me proni. Dekord. Përndaj, okay. Edhe unë e bëjë thirje gjithë po më shqiptarë, shka kojë shka kemi e ati okay. Një qëtarë. Dekord. Falem deret, ju përshëndesë, rojë ditë mbarë. Sigurisht, është ndezur këtë debat, tani nuk e shmangim dot, dhe sigurisht mirë është debatohet, diskutohet. Çështja e qoftë kjo, por mbi të gjitha duhet fokusohemi tek hallet e problemeve të mi tonë. Njëmi gjërat që kemi në përditshmërinë tonë, sigurisht thash edhe një herë, pra, kjo loja me anti-amerikanët dhe pro-amerikanët është kam përshtypjen se është një edhe një fije peri ku kapen ku kapet politika për të shpëtuar debateve reale, hallet e problemeve reale qytetarëve, të cilat nuk është në gjendje të plotësojë dot. Do të presim tjetër telefonat, alo mëngjes. Alo, mëngjes, patrë. Mirë, përshëndetje. Mirë, faleminderit, ju si jeni. Mirë, qafë. Gjithashtu. Jo, zoni të ujtë. Se të të të. Pa. Në shkërët kushtetuta, e shtetit shqiptarë, që e kanë po vetë
e kanë kutë një shvetë këtë kushtetutë, ta politikanë për ne, popullin, nuk vlenë njërë kategorike asë mojtë, asë gjo, asë mesëm. Asë mesëm, për drejtë. E ke ku bëjo. Sëpse, këta ka lësjelë të gjitha normat, që i kohë shtetë i shqiptarë. Njerëzit po ikun nga shkomja, nga varfëria, po morën emigrimin jashtë shtetit. Po jashtë shtetit po i masakrojnë. Nuk i interesohet ish fare për ka vetëm për gjepat e vetë. Kuptoj. E kuptoj jo. Pa tjetër. Kështë nuk di se si të thomë kësa i shqeveria. Nuk di një kategoritës e si me konë kësa i shqeveria. Kuptoj. Jo duhet vetëm me luftë civile. Pashmëngshme. Po civile do thotë të zihemi me njëri tjetrin dhe këtë nuk duhet t'i urojmë njëri tjetrin, patyshim. Jo, dakor se duhet më urojë. Po vetëm kjo mund ta kthej në shërbim shtet. Mirë, dakor, mendimi juaj, megjithse nuk e ndajt njëtin mendim. Okej. Vëllai, ta nuk thajën. Dakor. Falenderoj shumë, faleminderit për telefonatën. Sigurisht kjo nuk është absolutisht ajo që urojmë, se ne kemi provuar çfarë do të thotë lufte, çfarë do të thotë e keqe në këtë vend dhe sigurisht nuk mund t'i kthehemi edhe një herë. Një goditje e tillë do ta rënonte këtë vend. Ne boll po ikim, boll lufta më e madhe kjo është. Ndalojmë eksodin e madh që po ndon këtë vend. Do të mbeten vetëm politikanët, do vi dita të mbeten vetëm politikanët dhe sigurisht ata do ta gëzojnë këtë vend, edhe nëse ne ikim. Nuk e kanë problem ata se ikim ne. Presim tjetër telefonata. Alo, mëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonjë, mirë se erdhët. Unë marrë nga një qytet nga jugu i Shqipërisë. Po. Edhe nuk kam fare lidhje me atë djalin që më masakrua. Po dua që një ditë shqiptarët i lën problemet, ato kërkesat e tyre për të pasuruar, mendimet e tyre gjatë me marrin vesh të tërë nga politika, të shprejnë solidaritetin për atë djalë. Absolutisht. Kjo është një apel që duhet përsëritur. E vlerësoj shumë këtë apel tuaj. Ta lëm për një moment këtë ndasin politike që na ne ka marrë mend edhe këtë pasionin më për politikën të ndalemi dhe të solidarizohemi vërtet me familjen e atij djali 23 vjeçar që në kërkim të jetës më të mirë mori tragjedin. Atë se të tërë kemi vlezër, motra jashtë, kemi fëmijë, kemi prindër. Patjetër. Faleminderit shumë, e vlerësoj shumë, absolutisht më sollet emocion shumë të madh me këtë mesazh. Të ndalemi për një moment, vërtet thot zonja, të ndalemi për një moment, të harrojmë pak këtë punën e partive, këtë pasionin për politikën e për adhurimin e politikanëve, e të flasim për jetën, për atë çfarë po na vritet më shumë ti. Në këtë vend dhe në emigracion, se po t'i kësh në emigracion, dhe të vuash situata tila, sigurisht që është vrasje jetës. Që absolutisht edhe njerë, solidaritet me familjen Beqira në Shkodër dhe me, sidomos me prindrit, vëllezërit e motrat e 23 vjeçarit i cili humbi jetën, në rrethana ende të paqarta, duhet ta themi edhe këtë gjë. Ecim atë e presim tjetër telefonat, alo mëngjes. Patrik, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, mirë se erdhët. Nga Pogradeci u flasi. Po, me kënaqësi, përshëndetje Pogradeci. Në rast të parë të uroj një që të ka ikur ajo kolla, se vallaj është problemi më aka. Falenderoj shumë. E ka nequr vetë atë. Falenderoj. Dhe të uroj familjen tënde, gjithashtu ata dy çuna, ti kesh për jetë. Kam dy goca i çuna, mos... Mirë, ti kesh me jetë. Falenderoj. Tani unë nuk do zgjatem shumë, nuk do hy shumë në këtë politika se nuk marr vesh, nuk jam analist. Do ata bëjmë bashkëbisedim, eh? Po, dakor. Nuk marr vesh nga ato, po kishe një problem kështu. Se kjo është kështu si ai shprehje popullore që ju lak bishti dhel për s'ju lak. Një thot kështu, një thot kështu, ne nuk ashtu. Megjithatë po hy, kishe një problem me këto pensionet të Patrik Vllai. Po. Data sot është 22, nes nga kanë dhe në pensionet akoma palere, shpërblime, më the të thash njëri që... Po pse, së që kanë dohën? Po me këto postat këshu e me Patrik, jo... Po pse, vazhdojnë të shpëndaj postat, se si kur thanë... Ore, ne pensionistve, ona i drëgojnën,
këtu në vend, ose le të na i lënë aty në bankët e dim që vemi marrim edhe pikë mbaroj tash. Tash ja edhe sa ka edhe 7-8 ditë vjen viti i ri, duhet përgatitemi. Po kur ta përgatitemi? Se Krishtlindjet janë nesër, kështu që s'ka më kohë, se sot është shtunë e diel, nuk punojnë apo jo? Unë po flas për vitin e ri. Jo, dakor, po duhet të kuptoj një gjë. Shtunë e diel nuk punojnë ata, nuk e sillin pensionin zakonisht. Po. Dhe e dita tash unë do të përshëndes shumë ty për vit të ri, paç gëzime në familje gjithatë. Edhe unë sot do ta lë këtë punë se pres tash të më vinë fëmijët. Okej, arshin mirë dhe thirrni festat gëzuar pa sigurisht po të jetë për pensionin. Shiqysh që kemi fëmijë thuaj. Ta shiqysh se mos ishin ata ne kishim mbaruar me kohë. Falenderoj dhe t'uroj edhe unë gëzuar e mbarësi, sigurisht se mbase nuk komunikojmë dot më, dhe e përshëndes zotrin, sigurisht kjo puna e pensioneve, tani 23 dhjetor sot, është shtun, nesë është e diel dhe nuk ka më shërbim. Të hanën është Krishtlindje dhe është prap pushim. Kur do t'i marrin shkretit pensionist pensionet? Banë po gades, po flasim, unë nuk e di nëse ka probleme në zonat tjera, na i thonë, por, kaq gjë duhet ta bëjmë, unë nuk, ne, tani, ata nuk po kërkojnë në këto momenta as rritjes, jo se e din që se marrin, por të paktën ti marrin në kohë, para festave. Pra, edhe pagat, edhe pensionet, duhet merren pak para festave, sidomos kur një herë në vit ndodh kjo gjë, dhe po gjithmonë ndodh që i marrin me vonesë. Pritni kur të fillojë janari, të vonohen rrogat të gjitha me radhë. Ecim më tej presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo. Mirë se erdhët. Mirë, ma në shqiptarët me që nuk kem nevojë shumë për ushqim, për ma shumë kem në nevojë për lafe, për politikë. Ushqemi me politikë, drejtë. Me umarë me punë të huja që i kanë për të tyrë me i ba tjërët, ne nuk në takonë, në dhëndë dhe bashkohëm me shumicën, apë më kuptën. Ku ishte puna për armë kimike, na e kundërshtumë Amerikën. A e kundërshtumë. Me politike, me popullëm edhe me gjithë. Tash ata që i kanë marrë një vendim, pra, kundër Amerikës, ata i din punë të veta, nësë kena punë me ta, shumica, popullit, apo më kundër, na i kena zilë njërës, edhe 1900, edhe 1990, dhe më në 2000, në i kena zilë njërës, me na përfajsu me problemet e jashtme. Ne kena nevoj më marrë me ekonominë. As i loj informacioni këtu mërëna, Kur e nisa këtë program, sot në gjithë thash, që është një mënyrë për të tërhequr vëmendjen të gjithë hanë dhe probleme qytetare. Gjova, po mund bërë përshtypje pëse qytetarët nuk kanë kohën për problemet ekonomike që s'ka asiloj investimi, asiloj paraja, ose që nuk kanë marë parat, dëmanë gjithë të familje duhet marën bërgjë, dëmanë në për biznese për të kalu vitin e ri. Pra, po marrin me lista për të kaluar vitin e ri, pra, kështë ajo që du të na ngrej në këmbë, të na ngrej qimet për pjetë, e jo shau votua se, sigurisht, ajo i takon atyre të debatojnë, po e debatojnë politikisht, bëjmë punën e tyre. Ne si qytetarë që farë du të bëjmë? Pikrisht, pra, asi loj informacionin nga dëmanë nuk ka për dëmanë për ndryshim ekonomika, për rritje pagash, a për dëmanë, ne shtresa që gjenat t'interesun për këte problem, ne për këte duhet luftojë më shokë, se ne nuk na interesën problemi politikës jashtme, se ne s'jemi kërkun me të bëshme. Këtu duhet jetë levizja sindikaliste, që ti përfajsoj njëzit, se sindikatët mërojnë të drejta, se ka dhe sindikata për të papunë, duhet këtë dhe sindikata për ata që janë punë, edhe për ata që janë pension, e gjithë me rrallë, pra duhet i kemi të përfajsojnë, por ne vërhu parti o zgjë. Këtu fuqia punëtore mund jetë maksimalisht 100 punëtore, do ma një biznes i ka 100 punëtore i ka të nështrumë. Të shkelur me këmë. Nuk janë 1.500 punëtore që mi organizua, do ma janë gjithë viktima, po, qytetarë gjithë, të ke pakta problemin e vetë, do të angrejnë problemin ekonomik dhe... Absolutisht. Dakord me ju, të falenderoj vërtet shumë të përshëndesë të rojdit në barë. Do të vazhdojmë të ecim më tej, është shumë e rëndësishme kjo në fakt që tha zotëria, sepse ka mbi gjithçka nevojë njeriu të ngrejë shqetësim atë që në fund fundit bën bilanc në fund të ditës. Pra, a ka çfarë të shtrojë fëmijëve në tryezë për t'i ushqyer apo jo? A ka çfarë të vesh me që është temperaturat në 9-0 gradë? Pra, këto janë ato shqetësimet. Sigurisht, për çështjen e votës pro kundër, për financimet, akuzat, kundra akuzat, kush është pro-amerikane, kush është anti-amerikane,
Ne jemi të gjithë pro-amerikan dhe s'diskutohet ky muhabet. Pik, e marrojmë këtë histori. Nuk ka anti-amerikan në Shqipëri, se e kemi treguar këtë gjë. Por se edhe nuk kemi guximin të jemi anti-amerikan mbi të gjitha, por ama të lëmë këtë diskutim, se është palidhje, është tërheqje vëmendje edhe një herë po e përsis, është tërheqje vëmendje ndaj gjithë hallave problemeve tona. Kështu që këtë do, edhe qeveria, edhe politika në përgjithësi, mjaftojmë të zihemi për votën në OKB, se harrohet a kanë as kanë për të bërë festën e vitit të ri. Presim tjetër telefonata, mëngjes. Mëngjes, Zoti Patrik. Mirësehat, përshëndetje, faleminderit. Gëzuar për shumë jetë vakë parë një. Faleminderit, gëzuar dhe ju. Qo fillon të 2018. Faleminderit. Ka ti dalim e shike problemi ditës. Po. Shqipëris i ka ra një bomba atomike. Kanë që e faqe të shkojnë në mirë peshër në litetet shqiptare? Si do mos këto që e kundështuar një vendim të Amerikës. Shqiptare së popojve të tërë botës. Në dimë si masëri që popojve shqiptare. Në shto situatë vështirë. Ka qenë një bombë edhe për Kosovën, që e shkerojti, e një satapi ma i Milosevicit. Pra ne, popullë shqiptarë, ta dënojme me aktin më që të themi, dhe bënë, të revoltuar në kumë për këtë bëmë që bëri gushatin në OKB, iku e para, e dyta. Ndigjova gazetën sot që bërë parë përbërshim në ligjën për shpërndanje e tokave. Ju popull ka marrë fund, Zoti Patrik. Kur tem ka marrë fund. Ta shi jep hollat me 20% të vletës. Unë sa po kam fituar një gjyq, ta shi për të marrë shpërblimin të këso, të parave, anën financiare. Pa, financiare, jo fizik. Jo fizik. Kërkoj që fizik që në konë e Zoti Saliberisha, kur ishe në pushtet. Kam qenë në Greqi letra të dynjasë. I të orë du tokë. Nuk më dhanë, më thaj, kur ka qenë së gjithohet në qopa, që ka qenë e përpara, nuk ka vendim që vishë për të marë tokë. Ka vetëm të 200 metre katrore edhe pritë kur dalet në atë të marë bërë. Po, qartë. Ta shti fitova, ka një javë, tëmdi, edhe presë përgjigjë nga Kryeministria, se erdi gjukasi, më falë avokati i Kryeministrisë, ke të drejtë, nuk ka pare shtetë, copë. Am kupton apo jo? Kjo është fakt që duhet ta themi dhe ta themi se kjo historia e listave, se shohim përdit lista, pronarët që kompensohen, se po qëndrojmë te pronarët se nuk po hyjmë për ndjekurit, është mabet tjetër. Por qëndrojmë te ky argument se është shumë i rëndësishëm. Pra, dhe lista, por para ju nuk keni parë, apo jo? Absolutisht. Pra, do thotë dhe duhet ta pranojmë këtë gjë dhe shumë mirë bën avokati i qeverisë apo duhet dalë edhe vetë qeveria thotë, dashur pronar, ne për momentin nuk kemi para në dispozicion për të kompensuar listën e plot që përfiton të drejtën e kompensimit. Kjo është më drejta. Ju do ta mirë kuptoni, apo jo? Kjo është më e drejta. Dil para popullit. Ju lutem na falni për këto probleme. Ka një bivendosje, ka gjyqje, kanë fituar gjyqjet në Strasbourg, po fiton popullit gjyqjet në gjykatat e apelit e gjykatës kushtetuese të tjerë. Për që ne ishim përgatitur shpirtërisht gjithë personat që mesim të shikimtari. Kemi bërë kante tona. Jo, më falj. Po e është qështja kryesore e jetës si keni pasur, apo jo? Në mëllë dhe një brëndi e zakonshme. E kuptuam dhe kërëtëm një... Unë me ato para më dhese një shpit bogë, minimum e përsegurë e jetën një djale, për një vajza, për një fëmije. Ose më qërështë për studime i ashtetit, vazhën time, për djale... Do të bësh investimin që kemi nduar, ka shumë dhe thjesht, ke logaritur që qeveria do t'ja plegët për atë që t'ka marrë, pra se shtetit t'ka marrë, se s'ta ka marrë kërkush tjetër, dhe do t'i investoje, ka shumë dhe thjesht, nuk ka nevoj t'i apim serime se për qërë do t'i investoja. Po ku do ma japi të tokë, ta din që ofse ma japi bregdet, ku unë e kam tokë në bregdet, ma japi atje. Sigurisht, bregdet nuk kompensohen, me prona bregdet nuk ka, ligje preja shtonë kompensimin në prona bregdet. Ka sa të durësi, ka shurim nga durësi, ka në që nga malë, dhe në ishim ke bregdet të lirëshu fare, të lirëshu, të pa populluar. E po, ato i kemi qik pak për pushtetarët, nuk i japim do të. A jo, unë jam popull, ti japi popullet e që i takonë. Ja, takort jam me ju. Ma e pa të, më fajt për, po kjo është e keqa.
Po ne bëjmë të gafat më laja neve që shkojmë atje edhe ku në zemi një shtetit fuqishëm që më banë tërë botën me para. Okay. Më falë, do t'i patë. Jo, më vjen keq, lutem, jo, kjo është çështje shumë e rëndësishme, kjo që shtruat ju, sigurisht pra, çështja e pronave, shtrimi i çështjes pronave, unë falenderoj shumë, sepse tani, ndryshimi her pas hershëm, unë jam prap kundër ndryshimeve të vazhdueshme. Se njerëzit sapo marrin një rrugë, pra, sapo bëjnë dokumentat me ligjin X, vjen pa pritur, sa i kanë bërë gati dosin, thonë, e prit tani se do ndryshohet ligji dhe do të bësh edhe një gjë tjetër. Tani, do të kesh edhe kompensim fizik, edhe kompensim financiar. Po, sigurisht, kompensimi fizik do të thot ma japësh pronën një datë kushte që e kam humbur pronën. Pra, nëse është pronë break date, ta marrë break date. Jo pronë break date dhe ta marrë mrapa dajtit. Kjo është ajo që duhet t'i shqetësoj, sigurisht. Vazhdojmë të luajmë me pronën, Shqipëri dhe me pronarët. Vazhdojmë ti sorollasim që prona mos shkoj kur te i Zoti apo të mos marrin kur atë që i takon pronarëve të këtij vendi. Presim me tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mëngjes. Mirëseherët, përshëndetje zonj. Jam ajo vajza që ka marrë para 3 ditës. Po. Edhe me ato raportet i dorëzova të gjitha dokumentat i kam bërë. Po çfarë raportit, lutem, se edhe ditët më kanë nëshur, thonë që janë ditë festash. Për raportin e lindjes, për çfarë? Lindjes, po të lindjes. Në Berat, apo jo? Po, në Berat. Si i kanë nëshur ditët e festës në shkuptim, i kanë nëshur? Si? Ma shpjegoj pak, çfarë kanë nëshur ditët e festës, si i kanë nëshur? Nuk ju paguajnë për ditët e festës? Pra gusti, deri në 10 orë, unë kisha 190 ditë, o që në të shtuna dhe të djela që nuk na paguajnë. Po. Më bini 136 dit, ani nga 136 dit, mua më kanë e që më të nëzirë 111 dit, më kanë ten që janë ditët e festave. Po, si pas kontratës, ju paguani për ditët e festas, keni dalë punë, jeni paguar për ditë feste? Po, ne në punë atje këte Ludmiri kemi punuar dhe nuk i një njëri ditët e festave atje. Okej, okay, po, atërë, duhet kompania ku keni punuar t'ja qoj të gjithë thë dosjet të dokument dhe të përjashtoj pra zbritjen e këtyre ditëve. E po, a i më ka ten mua që janë ditë e festave, i ka hequr sigurimet e Tiranës, nuk i kemi hequr ne. Sigurimet e Tiranës? Okej, okay, ja ta pyesim se ne po e ndjekim këtë çështje në leje vetindes dhe sigurisht këto problemet me ditët. I marr në telefon, dua që të flas me atë pronarin dhe kur vjen puna ata ma mbyllin telefonin, nuk më sqarojnë asgjë. Okej, okay, mirë. Atëherë të pyesim se si mund të veprohet. Dakor, shumë dakor, të falenderoj shumë zonjë nga Berati. Atëherë, zonja ka punuar ditë të festave. Edhe është paguar nga kompania për se nuk ka problem me kompaninë. Tani, sigurimi shoqërorë i zbresin këto, sepse në kalendar, shohin kalendarin e tjetë dhe zbresin, kjo është ditë pushimi. Pra ne duhet seruar mirë me kompanin, duhet pare dhe ligji se çfarë thot dhe si veprohet në tila raste. Se nëse ligji e parashikon, sigurisht atëherë duhet atë zgjidhin me pronarin e kompanis, pra që krahas kësaj duhet justifikoj edhe pagesen e sigurimeve. Se në ditë feste, sigurisht kanë punuar dhe nuk i njojnë ditë festave. Ky është një problem tjetër i madh, është një grope madhe në institucionet private, në kompanitë private, sepse njerëzit punojnë dhe ditë festash, por kur vjen puna nuk u reflektohen si sigurime apo si ditë pune në sigurime shoqërore. Kujdes, është një problem shumë i madh. Ky është një informalitet i madh, edhe për, pra mos shikoni vetëm kuponin tatimor, shikoni edhe këtë pjesë. Presim tjetër telefonat, alo mëngjes. Alo, mëngjes. Mirëseherët, përshëndetje. Përshëndetje zoti Patrik. Faleminderit shumë. Në radhë parë i shpreh mbushllimet e mia familjes Shkodrane që humi djalin e tyre. Zoti e mbimbaft, Zoti e dhasht kuraja, edhe një thirrje për qeverin. Ti kthej syt nga rinia, ku e ka rinin? Na kanë hik fëmia, mirë që bërrin vetëm, po na lojnë kokën edhe tje. E vërtet është. Dhe mbi gjitha po po ikin edhe minoren, është një fenomen i jashtëzakonshëm në Francë, është mbushur Franca me minoren shqiptar, të cilët shkojnë e qëndrojnë në Francë. Ne prindrit po përjetojmë jashtëzakonisht keq. Në radhë dytë kisha për të thonë për stacionin tuj. Pe e shofim shumë dopë, në analogi e shofim shumë dopë. Po ku, në cilën zonë të ludem? Unë jam zonën e pesës vogël. Në pesë vogël. Pe e shofim shumë dopë në analog, por edhe kur e kthejm digital, po në lëviz shumë, dhe difirmohat figura. Okej. Okay. Në rrath tret,
Deshëm i thonë dy fjalë për atë votën tonë atje në Kodbë. Po. Të paktën, kjo si masmenimi tim ishte votë kundër Amerikës edhe votë kundër Kosovës. Nuk po bëjmë histori se që ka bo Amerika për ne dhe për Kosovën, për paktën mirë që së konsultuan me njëri tjetrin këtu, të paktën të konsultonin me vëlezri tonë që i kemi anës. Por, që efekti kanë ata, e pysë kërë ministrin, ata mbledhjet të përbashta, për qëfar bëhen? Qartë. Atë... Shumë e drejtë. Mjëllet gjatë tjetër për ne, më të shi, kundra Kosovës, kundra edhe bashkimi Europian. Nuk jam se kanë votu pra bashkimi Europian, po edhe bashkimi Europian gati po shpërbët. Iku Anglia, jo, gati janë nga... kamë dhe 2-3 shtetet tjerë. Disa nga vëndët të poesë abstenuar. Ju përse juroj gëzuar festa. Gëzuar. Shumë faleminderit, vlerësoj shumë. Në fakt një pjesë e vendeve të Bashkimit Evropian abstenuan në këtë rast dhe patën qëndrimin e tyre ndryshe nga vendimi on block i BE-s. Ne akoma nuk kemi vendi BE-s, por votuam si vendi BE-s. Ndërkohë, sigurisht jemi tani në një moment për të shkuar në një hapësirë të shkurtër publicitare, për të rikthyer pas pak për të vijuar komunikimin tonë të drejtë për drejtë. Mos u largoni, qëndroni me ne, kemi edhe 1 orë e gati 10 minuta në dispozicion, kështu që qëndroni me Ora News, Radio Ora dhe Channel One. Pas pak. Jemi sërish bashkë, miq, ora 7:31 minuta, kemi kaluar vetëm pjesën e parë të programit për sot, kemi ende shumë minuta të tjera në dispozicion, do të komunikojmë në 04-23-44-720. Mirëpresim njëherë telefonatën e radhës. Alo, mëngjes. Mëngjes. Mirë se erdhët, përshëndetje. Na bëjmë të flasim. Po, me kënaqësi. Më dëruar, Patrik. Më shumë se patriot, më shumë se partijat janë patriot. Partija ime është Shqipëria. Shumë mirë, se ca e kanë Shqipërinë parti, kështu që s'ka problem. Po, në, kam të në ushtarakë dhe nuk jam diplomat, karjere. Kupte. Në lidhje me votimin e rezolutës në Kodbe, do t'ja po përjo një tim. Dekord. Tani, unë me ndoj me të cilë kanë të medalje. Në medalin e parë një bënd që e votun. Por është, se, Shqiptarët i ka një mu hebrejnë gjatë duke të zbytë botërë. Në ndohet se dhe shkenstari dhe origin hebrejnë, mëj madhë i gjitha kohërave. A dhe të nështaj një ka ishë me pasaport Shqiptarë në Amerikë. Kështë është thonë? U li vjenë puna, Izraeli nuk e njështë pa vërësin e Kosovë. E ta njohë është Jeruzalemi, si kërgjitet Izraelit, i bëndësjefin që futit. Njëra kjo, ala e kundër dhe medaljës, është katërimi kombit që parë, të barazosh votën me serbët, me greket, e të fusë është fejken ma shpine, Kosovës dhe Qamëris, të talësh kundër Amerikës, një Amerikë që e futi Shqipërinë dhe NATO, një Amerikë që lejoj dhe za pavarësinë Kosovës, kjo është njohu si fatët, turës, si falët. O inderuar Patrik, ta nuk janë diplomatë që ta. Ta janë mercenarë të pagu për Sorosit. E thënë të, e për subërgojt një fatë. Sikur presidenta Amerikës ishte Hillary Clinton, dhe do të kështëvën këtë mendima jo, ta do të kështë votuar. Pra, ta nuk janë diplomatë bilbila. Ta janë servila. Qartë. Që putin, bishtin dhe urejnë kalin. Ta përqafonë me Donaldin e vogël Donald Lu dhe urejnë Donaldin e mazë Donald Trump që është president të Amerikës sot. Qartë. Shumë faleminderit. Duhet të thënë edhe një gjë në gjithë argument që tha zotëria, as Palestina nuk e ka njohur Kosovën dhe madje ka shprehur qartazi mos njohjen e shtetit Kosovës. Pra, jemi në të dy anët e medaljes me që foli zotëria. Do të vazhdojmë më tej, do të komunikojmë në hapësirën tonë, krejtësisht të hapur për ju, që është në numrin e telefonit 04-23-44-720. Pra ju mund të thoni, sigurisht mendimet tuaja, unë deri në datën 29 që do të jemi në transmetim, kam vendosur t'jau mirë presë çdo lloj qëndrimi, qoftë ky politik, jo politik, me që se nuk mund të rri pa e thënë, se do preferoja të flisim shumë shumë për hallë problemet e mos shkonim pas tymnarës politikës, por në pas e meritojmë kështu këtë gjë dhe e pranojmë të realitet. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes.
Përshëndetje, mirëmëngjes Patrik. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Sëtari, desha që përcjell ngushëllimet e mija familjes nga Shkodra. Familja Beqiroj, po. E i vdi gjalli në Francë. Këtu e ka të ndisën popin shqiptar, i një shqiptare këta. 23 vjeç gjalli. Të humbët si gurin ujë në Francë dhe hajde gjeje fajtarin tani. Po nuk është problemi fajtarit, problemi është që i hiku fëmija nga duart, nënës, babës, motrave. Kjo është dhimbja kombëtare. Bëj laf për njerëz, nuk bëj laf për shtanë. I përcjell ngushëllimet e mia. Përsa i përket votës të Shqipërisë për në organizatën e Kombeve të Bashkuara, këta janë mos mirë njës, zëtëri. Kufit që zëtëronë sot Shqipëria, që zëtëronë sot popullë shqiptar, i ka në sajtë meritës presidentit Amerikanë Wilson, Austro-Hungarisë dhe Italisë. Mos ishte presidenti Wilson dhe Austro-Hungaria, sot Shqipëria të tishte nga mati derim shkumbin, si las hartës ruse, greko-sërbe. Këta turp dhe faqe e zezë. Turp dhe faqe e zezë ki problem. Këta do tishte mirë të abstenonin. Absolutisht. Këta do ishte zidhja. Mendoju. Abstenim. Mendoj se kjo do ishte zidhja, pa dushim që po. Këto që lindë prej mate, bënë mi, thot një fjallë e vjetër. Ashtu se shbonë disa vënda antarët bashkimit Europian, se du të themi këtë gjithë, disa vënda antarët bashkimit Europian, Kroacia, Fqinje, abstenuan dhe i shpëtuan ti debati, ne bjem viktimit dhe vetë debateve që i kërëjmë vetë. Abstenuan ato që Amerika nuk u kanë gjithë dorë, nuk kanë pas fort nevojë, dësa Shqiprin që e ka bajt në kombë, si kombë Amerika, i do një kunder Amerikës, turbë dhe faqe e zezë, e para, e gjitha kjo. Dhe e treta dhe shëtë jasë një fjallë për krye prokurore në Republikës. Nuk e njo, nuk kam të drejtë fare të parëndoj, asë të parëndoj. Po do të lutë të shëtë publikisht, mos birë në prerin ose në diktatin e politikës, të bëjtë të tyrën si prokurore e përgjithme. Është ajo që të të mbaj shtetin më kam përsa kohëtjet dhe po dhe të zrëj shtetin. Absolutisht, jam dakord me ju. Gardiani ligjit është prokuroria. Që nga me imamin, deri nga imamin, prokuroria ka drejtën ligjore kushtetuse ti e të e dhe ti në të shkoj. Pa dushim që po. Ato që nuk u bo gjithë të vite, kam dorë të boj ajo. Pa dushim. Ajo e kam dorë, prokuroria e mba shtetin, prokuroria e zrën shtetin. Dakord. Faleminderit, ju përshëndes, e ruhet ditë mbarë. Në fakt, po lexoja në këto portale media online, firma e parë ishte një tender për prokurorin e përgjithshme, sigurisht për bileta avioni. Gjithsesi, mbetet për tu parë. E rëndësishme është ajo që tha zotëria, që të bëj atë që i takon në rolin kushtetus prokurisë së përgjithshme, pra prokurisë së shtetit shqiptar, për të hetuar, për të zbardhur ato që janë plagët e këtij vendi, korrupsioni, krimi, të gjitha këto që ne i kemi sot në kurrizë, gjitha na kthejnë në kurrizë, të duket sikur nuk kemi lidhje me punën e prokurisë, po e kemi drejt për së drejti. Presim tjetër telefonatë, mëngjes. Alo? Okej. Okay. Ka një problem telefonuesi ose ka zërin e lartë televizorit ose diçka nuk shkon. Megjithatë, të presim të komunikojmë përsëri bashkë miq në 04-23-44-720 është numri i telefonit që kemi në dispozicionin tuaj dhe që ne do të komunikojmë së bashku. Presim telefonatën e radhës. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes, zoti Patrik. Përshëndetje, ai dashur, mirë se erdhët. Ngushëllime familjes Shkodrane, mos i rast më e liga i themi ne. Vërtet. Falënderime për ty dhe për familjen tate së dhe mua vesh, që ke tre fëmijë, ke tre yje dhe zoti i pas gjithmonë dorën e ti, kudo që të shkojnë, kudo që të jetojnë, pas bashin faqen si që ke edhe ti vetë. Falënderit shumë, nuk doja fakt të thoja, po mirë. Edhe ata meritojnë pak vëmendje, se gjithë vitin i kam kushtuar vëmendje gjithë gjërave tjera, që meritojnë edhe fëmijët, patjetër. Po nejtën katët njësi dhe me thonë që je baba fëmijëve. Patjetër, patjetër. Atëherë fillim ke halët tona. Faleminderit. Data 23 dhjetor dhe presim festat e fund vitit.
na keni dhon leket e invaliditetit, na keni dhon kompensimin e dritave 30.000 lekëshin që na hoqen dhe leket që than të majnë për familjet e përmbytura. 20.000 lekë than shpërblim për vit në ri. Pra, më falë, ju than 20.000 lekë shpërblim dhe sa ju kanë majtur për përmbytjet? Na kanë majt 30.000 lekë. Pra, do më thonë kanë marrë 10 më shumë se sa që dhe në shpërblim. Pa. E qartë. Dhe than do japin 20.000 lekë shpërblim. Në formë humori u interesova thash edhe unë, edhe ajo që përkujdeset për mu, pa tha. Pa thash më su i zetë, na pasat do ka dhejtë thash. Pra, nuk kanë marrë shoqërusit? Jo, shoqërusit jo, dhe nuk na kanë dhonë leket dhe shpërblimin dhe leket e prapambetme dhe leket e librave. Një tjetër histori kjo e librave, pa tjetër. Shiko, kur kemi nisur këtë diskutim bashk, në kur filloj shkova, dhe u bën dhënja librave pra, që ju i bleni dhe pastaj thonë do ja u kthejmë lekët, se nuk bëhet dot, nuk presin dot shtëpit botuze që kanë marrë përsipër të bëjnë libra, ti marrin lekët pak më vonë nga shteti, po do t'ja marrin njerëz qytetarët, pastaj çojmë të bëjmë. Pra, dhe diskutuam këtë, dhe tham, uruam, unë e mbaj mend që kemi thënë këtë shprehje bashkërisht në Mosgaboj dhe me qytetarët e tjerë. Urojmë që të mos përfundoni si vitin e shkuar, janar u tha, po i morëm diku nga marsi në Mosgaboj. Bravo, dhe ti thesh par një shprehje të madhe, po na hiki në rinia jashtë shtetit nga halët. Po son thash, po them kështu që sa qeveria, duke qenë kja se duke sikur jemi të majtë të djathtë, unë jam i vepër, jam me 5 pjesëtarët e familjes teme, mu s'mi intereso as bluja, as e kuqja, se faktikisht nuk e shikoj edhe me sy ngjyrën. E drejtë. Dhe ty në intereso që të hiki rinia dhe këtu të njelin, paraplegjikët, invalidët dhe pensionistët dhe ke parasysh është që shpreh kalin në nord dhe çka ku duhet. E vërtetë është. E vërtetë është. Faleminderit, emision të mbarë. Faleminderit, faleminderit shumë, e vlerësoj shumë dhe por sigurisht ky duhet të shkojë si mesazh. Pra tani gjithmonë kjo histori, unë nuk arrit dot pse nuk merren masat. I dashur shtet, se sa mirë merren masat për të garantuar 600 milion lek për festa, për shpenzime, për dhurata, për udhime jashtë shtetit, për ku diun organizime të administratës për të çuar për të bërë ski, se janë kput gjithë vitin, janë kput, janë lop, duke shërbyer atje në kondicioner, herë të ftohtë, herë të nxehtë sipas stinëve, dhe e duhet të shkojnë bëjnë edhe pak ski, shkojnë bëjnë pak sauna, shkojnë bëjnë pak pishin, shkojnë bëjnë pak plazh diku anë nga Dubai, dhe nuk merr masa një sekond të vetme ky shtet dhe gjithë shtetet 27 vjet këtë gjë kemi bër. Nuk marrim masa për t'ja u garantuar në datë pensionin dhe pagesën e invaliditetit dhe ndihmën ekonomike. Apo edhe pagat, po themi, për punonjësit e thjesht, njerëzit se janë pastruesit e gjithë Tiranës, shkollave të Tiranës, më falni që e përdora këtë fjalë, punonjësit e pastrimit, që nuk kanë marrë rrogat, më kuptoni, janë duke organizuar stafet e shkollave për t'ja u dhënë nga 20.000 lekë të vjetra që të kenë mundësi të blejnë një gjë për fëmijët e tyre në shtëpi. Pse nuk merren masat paraprakisht që të garantohet? Ore, merr një vendim, doja u mbështesim, merr një vendim të palishëm, qeveria, parlamenti, ku diun, të jepen me 15 vjetor rrogat, pensionet, invaliditeti, gjitha që të kenë mundësi këta njerëz gëzojnë. Mos merrni vetëm vendime se si pa të shpenzojmë para. Unë nuk shkoj në asnjë festë që organizohet nga këto, se ftojnë edhe gazetarët, sikur për të mbajtur afër gazetarët. Pra, ne shkojmë me pim atje dhe nuk mendojmë fare se një invalid, një i verbër, një pensionist, një mendim ekonomike nuk e ka mundësin t'i bëj një trahana fëmijëve për natën e vitit të ri apo për krishtlindje. Pra, kjo është ajo që duhet na revoltoj, sinqerisht. Pa, votën NKB, ne i kemi zgjidhur dhe i zgjidhim problemet gjeopolitike, i kemi kënaqur, i kemi ndritur këto vite. Ecim më tej, presim tjetër telefonat. Mëngjes. Mirësevjet, përshëndetje. Mirësevjet, përshëndetje. O, Patrik. Po. Nuk e di e mori me i bilat madhe qeveria për prishin e këtyre objekteve pa leje, ta që po ndërtojnë gjitha ndej, pa vazhdojnë njerëse me ndoj që të bojmë prap legalizime dhe etike gjykata apelit, gjykata administrative apelit. Administrative, po. Gjykata administrative apelit. Ashtë. Një kohësisht për këtë halin tim që kam kjo këtu, vazhdojnë ndërdimin ditën e natën, jemi tuk njerëse su që shqetëm.
Jo puq që ke vila Alba. Po jemi shumë të zonë, do të analizojmë votën në OKB, do të analizojmë e situatën në Indokine, ku diun me rrasës. Dokumentet kanë ardhur për prishje, gjithë letrat këtu vazhdohet puna, asnjë ndryrë nuk ka, nuk e kuptoj shpije për ditë, po më rrezikohet. Unë nuk e marrë që ku më të marrë zgjidhje me këtë punë. Jo, paktën me çfarë kam parë unë në dokumentat që keni ju, i keni me gjitha institucionet, keni korespondencë dhe keni kërkesë për të zgjidhur problemin. Dhe tani vetëm kryeministri personalisht, se si institucion ja keni bërë të qartë, po ja bëni ministrit të brendshëm, po ja bëni i KMT-s, çfarë është ajo që është institucion vartës si kryeministrit, pra unë nuk e di se kush ka mbetur vërtet për të ndërhyrë në këtë situatë. Po për të shi, me i edhe këta përpres, nëse nga ministrë me që kam në i. Po e ata po vazhdojnë për ndërtojnë, vazhdojnë betoni katit katë, unë se kuptojnë, më thënë, me gjithë se kanë bërë ndërhyrje, nuk e di kush pesh, ku madha, kush është nejtë, se këta bëjnë telefonat dikush në një deputet e je, po kërë e puni me shkejmë, asin si jetë. E qartë, qartë. Asin si jetë me shkejmë, përdo vështë mirë vazhdojnë i punën. Oke, të falenderoj. Dhe tërë natën punoj, mu se marrë vesh më të qitë, ka barazi për ta njëzës, ka barazi dikush, dhe të kam thënë disa e një papafingo i pëngjere, vjen tërë policia bëhet nami. Zotëris në firë, ja kanë prishur vëndën kurinin pulla që ja konsideruan paleje. Ma që si ka më të zikë, kush është kërë më dha, që të kush është një korupcioni ma. Ani pulla... E ka edhe këtë gjukata e, ajo gjukata e shkallës pare e ka humur. Ta që po lufton, kërë prokurore së re, ministrës drejtësisë ta shikoj të vilë në Alba. Për balë, qëndrës të pëtanë. 30 metrë me qëndrës të pëtanë, ndarëgohet me së tiranës, 4-4, e ka mëllu me perde këshu si jo, në legdipa e nuk e marrë vesh që ka mësirë dhe vazhdojnë. Vazhdojnë makina, vazhdojnë puna, të tërë prinsë të rinë shurë. Të falenderoj shumë, absolutisht, kjo është një apel i rëndësishëm, pra, zotëria thot, gjitha institucionet e shtetit i ka kontaktuar, të gjitha i thonë që ketë drejt, po asë kush nuk vepron. Dhe ndëshkojmë Gjelin si komandant apo krye familjari Kotecit e din firë, pse ka ndërtuar paleje. Pa, kjo është ideja. Do tjetë prerë për vitri i Gjeli, jo për gjë. Do të vazhdojmë më tej në 04-23-44-720 është numri i telefonit në dispozicionin tuaj, dashur miq, për të komunikuar e për të adresuar problemet që keni edhe për të thënë sa më shumë mendime që cilat besoj se duhet na shërbejnë gjithë secilit prej nesh për të menduar më të mirën e për të ndërtuar më të mirën. Presim telefonatën e radhës. Selam mëngjes. Mëngjes zoti Patrik. Mirësevgjet, përshëndetje, faleminderit. Zonja që zona sot ka sa ditë si të kërkoj, por këj po kështu i ka se me bombe a fillu gjitha të lasheve si ka nuk mërën gjilditën. Po e fillu e fillu mishtë me të lakun që sa për punën e ty në shpërbiri me vetë viti 3. Po. Ashtë të pashtë mund tjetë shte sa ma me nevojset për sot. E para e dyta sa banë mlele Severia në Shkode, në Velipoje, në Korqë, ti mlele të lektia për në fukarejve. Të lërë në i darkë mangu, të lërë në i fest të pa bërë. E darkë në prishtë punë, e hoj bilet që më shkojnë në vjenë, që metën në vjenë gjithë kohën, tullin i hënë tokë. E vërtet është, me qëfar një e ke shkojnë, se ngellen herë, ne e randej, du të në e jetë. Po ka ngellë që kam që këtë më bërë, përshaj përka ti votimit, është si puna ti, si tjetë më hagët, fu që tjetë në mrapa, pa bezdakut, a ke me këtë qeveri që ashtë të popële shkët një tjetë e vëjtët e në Francë, sa ka si punë e këty në qeveritën në rrugësh, e nuk dhjenë gjanë rëmëtit. E vërteta, shumë i strëndër. Kuj ka njërëtit. A gjina dhëtë me pa i he këtë, ati ato dërris taksat e tjetë, dërris makinat, dëhes makinat, qa makinat është dëhes këtë, nësë mund në më bëa qeveritaj me blesh dhe makinë për ditë, sa e që të rëjnë shtetë e lidhët e veta. Absolutisht. Asnjë shqiptar nuk ka mundësi ta blej një makinë në koncesionar të re, qoftë kjo edhe me kredi, sepse nuk përballohen as kredi, se ky është problemi i madh, se nuk ka me çfarë paguar kredin nesër. Kështu që keni shumë të drejtë që është. Ai smund të mëna të shikoj. Me dorë të Patrik, faleminderit për ju. Shumë faleminderit ju që ndat me ne. Të vëm dorë pak të pensionistët ose fukurat të taksat. Si janë rrugë çop gjithë tash. Absolutisht, unë përsëris edhe një herë atë që thash. Jemi ende në kohë, masë mundi kanë bërë të tendrat, se bonë edhe me tender, vjenë aty, kush organizon drekën më të mirë të x institucioni, kush organizon pritjen më të mirë të x institucioni e tjerë, pra jemi ende në kohë, kemi ende mundësi të shpëtojmë ca para, dhe të japim në
favor të këtyre njerëzve. T'ja u japim të paktën në një ditë para festës pensionin, invaliditetin, ndihmën ekonomike. Dhe ato shpërblimet, vogla të vogla, po tani zotëris në Shijak ja kanë dhënë 20.000 lek, po i kanë marrë 30.000 lek. Tani llogaritën se sa me fitim ka dalë zotëria në këtë rast. Dhe vazhdojmë t'ja u marrim pra pikërisht këtyre më të lodhurve lek për të kontribuar për përmbytjet. Ndërkohë që mund ta bënin shumë mirë këtë. Mbajoni më deputetëve, mbajoni më drejtorëve, mbajoni ministrave, mbajoni ku diun gjithë me radhë, çka janë. Pse ja u marrni pensionistit, invalidit, ndihmës ekonomike lek për të çuar për të përmbyturit. Absolutisht. Shteti ka rezervat e veta, ka institucionet e veta me cilat e zgjidh këtë punë. Nuk kam si e zgjidh. A, vullnetarisht, nëse dikush organizohet, siç janë organizuar shkollat, siç janë organizuar institucionet, jam shumë dakord. Por ama t'ja umbash, se duhet t'ja umbash nga pensioni dhe thua që i kam për përmbytjet, nuk më duket normale. Sepse ata njerëz 20.000 lek, 30.000 lek, po edhe 5.000 lek të vjetra, 500 lek pra, ju përcakton një menaxhim të një jave me ato para. Vazhdojmë me një tjetër telefonatë, mëngjes. Përshëndetje, mëngjes. Mirësevjet, përshëndetje. Zoti Patrik, do të dëgjuar gjithmonë atë fjalët që fletin në gjithë kuptim plot i emisionit e gjithë telefonatëve tona, po ne nuk rrim do pa marrë sepse s'ka nevojë të thejmë të gjitha. Më mirë t'i themi pak nga pak të gjithë, jo vetëm unë, kjo është ideja. Edhe kemi dëshirë dhe të komunikojmë një që është komunikativ, i shkëlqyrë, jo e një vëndë. Shumë faleminderit. E para, do të themi një sënje, duke pas parasysh gjithë fjalët e tuja, e gjithë telefonatë, një sënje një plakë, u kam arsye plakë pas drejtë familje katolike ose pas Teramet son musliman, atje ku ka shku, sepse dhe shumë jetë në pasosë, edhe e plakë është koha e vështire, në verit, pa i thonë dhe i plakë. Rof dushja, rof mreti, me të në latë për qetë prej deti, me kintal për danë prefekti e me gramë bohamileti. Pra, një sënje, kur që diskutojnë gjithë telefonosit, ore mi këtë gramin, pakëtën këtë gramin që nga kanina, në pakëtën mos nga heqin nga goja gramin, së nëjmi të gramin. Ata të tonin nuk i heqin dhe, kintalin e vetë nuk e heqin asni gram nga i tonin. Po të pakëtën të ndajnë për gjysë, më nuk po themi të heqin krejtë se kam halë në adopsohen, unë nuk duhet në adopsohen se për në majnë shtetin, për në majnë gjithë politiken e institucionet. Po të pakëtën të ndajnë për gjysë edhe t'ja u japin në kohë atë gramin që thua ti, atë gramin na japin në kohë, ka ishë për kërëfën? Në kohë në vetë, brava. Dhe dhe të një janë e të një fshatë, pa një që problem, të një gjotë një gjithë. Po. Një fshatë majnë një bëtë një se mbi e tojnë datë, majnë një lopa, majnë një janë, i veshtë si tojnë, i si do fshatarë. Dhe me shesim kilin e qumshtit me 337 lekë, që 300 një, thomi ne, po 37 lekë të reja. Kurse një pagure 500 gram që me ujë, pa gazë, mundësisht, banë 500 lek. Ore, që që jo është, u që ka mundësin, kështë në ndërësimëre, që sa një një ka për të banë marë një qile qomësht nga lopa, ose nga vëja, dere, që dhe jetë aja. Sa dhe shtë si jashtë. Pra, ju kilin e qumshtit, kilin litrin e qumshtit, po themi, e shisni me 37 lek. 37 lek. Kurse, pra, kjo uj, kjo këtu. Ja, ju ba, brava. 50 lek. Ja shanë në bërkjane. Dhe, shko, dhe salodheni ju për atë litrë qumshti. Salodheni, salodhet se du ta blesh baktin, lopën, ta ushqesh, ta mirëmbash, ta vaksinosh, ta... O, së vështë, në gjithë, të bënë asë komuna, ishë komuna, që ishë bashkia, ose është një vaksin, pa lekët të bënë kush. E drejtë, shumë e drejtë. Se e harrojmë to, pra, ne vazhdojmë të mbytemi pas një pike ujë, pa e harrojmë gjitha këto, shumë e drejtë. Më dhe të themi, kësë shëta një shkret, në qofë se kësë solucion, në bëjë dhëqësin, gëtërin, të më një të solucionoje, e vaj që ka 2 lopë, jo e solucionoje që ka 5-100, sa që ka 5-100, Ore i ka bo më incident që a bo e rati i se me i tonë. Po pa tjere. Po se cili si pas asaj që ka, të marrë atë që i takon. Shumë e thjeshtë. Po e në bishkredi pasën se, atë e falë që të qire që më shtje, po e falë.
Absolutisht, absolutisht. Shumë faleminderit juve, e vlerësoj shumë, absolutisht duhet na bëj të reflektojmë kjo që tha, se asnjëherë nuk e bëjmë të llogari. Duhet ta bëjnë ka një sër institucionesh në varësi të Ministrisë së Bujqësisë, por që nuk e bëjnë këtë gjë, sepse drejtoritë e bujqësisë dhe drejtorisë në rrethe janë inekzistente, infunksionale, nuk funksionojnë. Thjesht janë ca njerëz që marrin rrogat dhe as nuk ka vaksinim, as nuk ka matrikullim të sakt, as nuk ka vlerësim të këtij, pra kompensimi që u jepet në një farë mënyrë, pra për mbështetje që jepet për fermerët, e marrin ata që kanë mikun, e marrin ata që kanë shokun, ata që kanë partin, ata që s'kan partin, e me radh dhe pra nuk ekzistojnë. S'ka vaksinim, s'ka kujdes për blegtorin. Dhe prandaj jemi në këto kushte. Dhe imagjinoni, është për të dhëmbur në shpirt kur thotë zotëria që unë shes çumshin 37 lek dhe blej ujin 50 lek. Pra kjo bëjeni krahasimin. Sigurisht jo se s'kushton uji 50 lek, po duhet kushtoj çumshin pak më shumë. Publicitet kthehemi pas pak, mos u largoni. Jemi rikthyer sërish miq, ora 8:03 minuta, do të jemi deri rreth orës 8:40 së bashku, plus minus në një minutë që do të na e përcaktoj regjia, do të vijojmë t'ju presim në 04-23-44-720 që është numri i telefonit në dispozicionin tuaj. Pa më mërko, presim telefonatën e radhës. Alo, më mëgjes. Mirë edhe përshëndetje. Përshëndetje me mje shindërur. Faleminderit. Po, zhoti fëtëri. Po. Se nuk mund rrim në shqiptarë, ne që kena men pak, jo shumë pak. Ju të rrojnë njëherë të redim që jena bashkë bashkë. I kam dy vajza i djallë, mosi. A, papa, me atë e vajzën e pashë prishë punën, ti kishin po të redim e burë, si një ka ura. Ja, ja, se vajzat janë shumë mira. Jënë mire, në dhim që në përbabë në përnonë, që i qajnë i qikur të deshim, pa. Dhe... Zoti fatre. Faleminderit. Sot tash jemi njerëz edhe shaka do bëjmë. Sigurisht patjetër, un pranoj ktheva me shaka patjetër. Desha të them se hallat e këtij populli nuk marrin një herë. Ne si popull a kena kërku vetë, ta kena meritu vetë këtë. Por i gjë tjetër nuk e meritojmë Shqipëria. Unë dëgjoj analista, gazetar, po të reporterë që janë këta, historian, si nuk bon një bilanç, ai blendi fevzhiu, ai duket sikur është i mençëm në burrë që i kanë anë flok nga mend, si ka. Po si nuk boni një emision ai për Shqipërinë. Sa popull ka kjo Shqipëri, ku kanë shkuar shqiptarët më? Të gjithë njerëzit 90% e fëmijëve që janë jashtë shtetit flasin gjuhën e botës aty ku jetojnë më. Nuk flan, nuk di shqip. Do përgjigjen, jo vetëm nuk dua të merrem me rast konkret, po me të gjithë këta që bëjnë analizat, se ne bëjmë analizat vetëm politike në media, nuk kemi asnjë analizë për hallet e problemet reale të qytetarëve. Të paktën janë përpjekjet, jemi këtu që bëjmë në një muhabet në mëngjes, sigurisht periferik, se nuk mund ta bëjmë dot të thelluar, por këta që nuk i bëjnë këto analiza që thua ti, nuk i bëjnë se nuk i ndjejnë më zotëri. Janë rregull ata, i kanë zgjidhur problemet, janë i kanë shërbyer politike sipas interesave të momentit të caktuar, kave etj, janë të pozicionuar dhe i kanë rregull gjërat i dashur. Nuk kanë fare shqetësim a kanë apo s'kan në fund të ditës për fëmijët e tyre. Apo jo. Po, ora jam dakord të pa shinopa janë tash për bë Shqipërinë më fatri. Po shpërbë Shqipëria, shumë shpesh Shqipëria nuk do ekzistojë më Shqipëria. Po ky është investimi kryesor që po bëhet në këtë vend. Këtu në Shqipëri, ata që jenë këtu në Shqipëri kanë frikë me bojë fëmi, me lindë. Dhe ne i kushtojmë faqet para medias e gjithave, kur lindin apo kur fejohen apo kur martohen të personajet e rëndësishme të këtij vendi. Martohen qiftet e reja, du në bojë fëmi, kanë frikë shumë e bojë, se s'kanë që të rrishin, më fatri, me që të rrishin. Normal. Po që kështu shtohet vendi, fatri, kështu ma... Jo, pyetja shumë e thjeshta, kështu shkohet në Europë, se në Europa na pret me tira gjëra, apo jo? Po që na do Evropa neve, vlajnë, që na do Evropa neve. Ne po vrasin njëri tjetri, baba fëmijë, fëmijë, babë, vlajnë, vlajnë. Që po bëmë, fatri, ne po, në është diçka e pa në gjumë një herë, ka baba fëmijë, vajzën, ka vlajnë, motrën, ka, fatri, ku shkoj, fatri, i venë kishin kohë këta analista,
Do bëjnë një politikë për këtë popull, më ta bindin popullin, ta bindin popullin në rrugë drejt atë patri. U shpërblyen Shqipëria, hor drejt. Nuk e bëjnë dot ata, ta sigurojmë që ata nuk e bëjnë dot, sepse sigurisht janë duke fjetur në ngrohtë tani, nuk janë çuar në pick about për të siguruar bukën e gojës, janë në rregull ata në vila luksoze në përpun të rrahshme. Ata kur flasin në mjesht këto ata kthehen nga e tjetër sot. Zgjohen shumë vonë, zgjohen shumë vonë. Po më vjen keq e bur. Unë mendoj që ai vitingu, ai duhet të fillojë nga politika, unë i bëj thirrje FBI-s. Nuk ka punë drejtësie, viting drejtësie. Absolutisht shpresojmë që të bëjë diçka SPAK-u dhe Byroja Kombëtare e Hetimit, sepse janë vetëm atë shpresë që kemi për këtë pjesë që thoni ju. Po prapa nuk ka problemi kjo drejtësia, po të jetë politika në rregull, po të jetë politika në rregull. O po që i rregull të familje, fëmijët do shkojnë siç e thotë ti. Absolutisht. Kjo është e vërtetë. Një drejtësi e mirë bëhet duke korrigjuar politikën. Duke të bëjë politikën mirë, jam plotësisht dakord me ju. Ne mund ta korrigjojmë, mund ta vetojmë, mund të bëjmë çfarë duam me drejtësinë, po se bëm politikën, drejtësia prapë do të jetë mash në duart e politikës. Po kështu do shkoj vazhdimisht nëse nuk pastrohet politika, nuk hiqen ato të vjetrat krysht e ndërhoj që kanë. Ora ne, nuk na çapën në ndërhoj, po ne kishim qenë më mirë me ndërhoj sa më këto. Si kanë ardhur? Çfarë? Paktën ligji zbatoi. Ishte i keq, po ligji zbatoi. Falenderoj shumë, e vlerësoj shumë telefonatën tuaj si gjithmonë. Përshëndes zotrin, ndërkohë që ne vazhdojmë të vijojmë më tej në komunikimin ton, ora 8:08 minuta, kështu që ende minuta në dispozicion, mos rreshtnim pra së provuarit të komunikoni me ne. Sot është fundjavë, një pjesë sigurisht se i kam parë tani kanë mbaruar që të premten, pra që dje pjesa e administratës, kanë bërë gati valigjet e po pushojnë, po për njerëzit e thjesht, për njerëzit janë ndoshta duke u përgatitur për me ato pak çka kanë mundësi për ta mbushur sa ato pak atë pjatën. Të paktën se dikur e kishim fest, sepse në kohën para 90-s festonim sepse do të provonim portokall për herë të parë gjatë gjithë vitit, pra e kishim për vitin e ri, mandarina apo ndonjë ëmbëlsirë në një gjë, edhe në lodër që na vinte ndonjëherë kështu nga qendrat e punës prindërve tan. Por tani sigurisht nuk e kemi më këtë problem. Por problemi është për shumë njerëz që nuk e kanë as mundësinë, as natën e vitit të ri ta sigurojnë këtë gjë. Ecë më tej presin tjetër telefonatën. Mëngjes. Përshëndetje Patrik. Përshëndetje, mirë se erdhët. Si ja, e mirë. Mirë, faleminderit, ju si jeni? Mirë. Unë vetëm desha me përshëndet. Po. Faleminderit. E të vëjë gjithë mirat. Faleminderit shumë. Edhe unë ju përshëndes, uroj gjithashtu të gjithë mirat. Vetëm kaq dhe vetëm përshëndet. Suksese, faleminderit, përshëndeset, uroj ditë mbar. Është prank festa, sigurisht kemi edhe këto përshëndetje dhe urime, padyshim unë i uroj të gjithë ata që kanë marrë gjatë gjithë këtyre 2 vjetëve në programin tonë dhe dua t'i përshëndes gjithë ata. Mëse me që për Krishtinë sigurisht do takohemi të hënën, por një urim paraprak. Vazhdojmë më tej në 04-23-44-720, presim telefonatën e radhës. Selam, mëngjes. Mëngjes. Mirë se erdhët, përshëndetje. Mirë, gjet. Mirë, faleminderit ju. Hajde, ja, më fal. Dhe sa thonë ja për këtë qeveritar do të vërtetë që po merr kanë tavolitë të lehtë. Janë lodh shumë shkretit. Kput janë. Janë kputë zotën. Dhe që ka kjo pas dalë në këtë se po të ndjuhë në këtë se në unë e kam i fëmijë e zëndë të smetën në dore. Edhe jam përmet vetë, përsa e di vetë që jam përmet. Si ja përdo lekë tjerë vonë, atë në vetën, atë në stjetë, atë të bëjmë. Absolutisht, unë nuk e kuptoj këtë gjë. Ju keni drejtë, si kjo është e dhimshme kur e themi, po në vërtetë unë nuk e kuptoj. Se ore të më mbajnë mua, edhe atyre gjithë tjerëve që e kanë, po jo atyre që janë mendime ekonomike, me invaliditet dhe me pension. Duhet e ma kam më të mëtë sa ta që i kam mëtë të dofi. Absolutisht. Nuk duhet të themi këtë gjë, po kështu është e vërteta. Me qëllë atër. Unë për shofë të dhe, ku janë sindikatët të ke në mërë brëve? Ku të nëtë e drejta e qeveritarit? Tuarët popën në vrapë mërë, po të bëmët shumë. Ka bëhet shumë rëzëtë. Po gjënafë më bëhet, shemër nuk në e për halët e popë të arë, nga e një salë njëni. Këtë deli vretë në shesh, këtë tjetër atë i mëtë për ditë në shesh. Që bëhet shumë bëhet, shesh këtë popë, la, në shesh këtë popë. Qartë.
Ma gjëna përbore, gjëna përbore, ta fejt një të cënu një drejt për dalikë, dhe o porra të orë, dhe tjele rrisën e tjele përtasin, ka për shkatrojnë, ka për bëjnë. Po pa, dalim e protestojnë për të mbrojtur një politikan, po nuk dalim mbrojnë vetën tonë, kjo është problemi ma. Me për mëtën me zhërë nuk të kushe, nuk në edhe si një ka që u mëtën, që u mëtën, dalim të animojnë të bëjnë, me kërve funë e zhërë, e dele të jazot e ju. Ju boni e dikësho, po boni bashkë kështë. Ate kanë zepët nga ose me vlatë, në usinati që ikë në efti me vrapë. Proces mi lekë për burë, për edhe mi lekë që kështë atjetë vritës. Absolutisht. Êshtë në e në për me dhe bojë, që ka për vishë të kënë nëmër, së të pëtëre, që ikë të rëmëni nuk vjetë nga të datë dhe e këtë dikëshonë, që i temë, e të nuk ka lëhot me zëtëri. Ku bëtë janë? Dile e bërë, dile e do të gjinë shime e të rruga është bërë, po. Dakor. Keni shumë të drejtë, absolutisht është përgjithësi mbi të gjitha edhe e medias kjo situatë. Patyshim jam plotësisht dakord me ju. E falenderoj shumë, po? Në gjë është dhe erë, të në gjoja pitë që në erë të në njëri shumë i shokumë të ishte si zemë për të marje si gjoja, njëri shokumë që ishin rrugët e gjara. Ko është sot Vëndjushi? Vëndjushi nuk është sot kryetar bashkije. Unë nuk e di kur është zgjedhur për herë të parë, a ka e kam harruar, kur është zgjedhur kryetar bashkie. Nuk mund të, nuk duhet habitet për rrugët që ka parë. Po, gjenaf më zgjedhur për rrugët, gjenaf më sa keq për këtë punë. Dakor, dakor. Nuk e di. Falenderoj shumë, e vlerësoj shumë, sigurisht më vjen keq që i dëgjojmë gjithë këto, por sigurisht ky është realiteti, pra për te realitetit me OKB-n, ky është realiteti i cilin mbytemi përdit në baltën e rrugëve tona apo në baltën e varfërisë tonë. Është vërtet e dhimbshme pra ti mendojmë këto realitete, por ka shumë, ju siguroj që ka shumë. Tani do thoni ju gjithkund ka, po dakord jam, ka, po pse mos i luftojmë këtë gjë? Pse mos mendojmë për të zgjidhur, për të përmirësuar këtë gjëra? Do të vazhdojmë tej presidentit të telefonata. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirësevjet, përshëndetje. Jam një naftëran Abatosi. Po mirësi. Po na dështatën si bëhet? Dhe s'po e kuptojmë fare çfarë bëhet. Shumë dokumenta kemi bërë. Po, tani, filluan të shpërndahen dokumentat, pra, ato vërtetimet e para të statusit. Qëfar ju kam thënë? Qëfar keni, ju i keni bërë aplikimin, i keni dërzuar të gjithë dokumentat? Në bërë të noteri, britën dhe ja, britë të ja. Po, qëfar ju kam thënë? Se këte i njoftojnë që po i ndajnë, pra, ka filluar shpërndarja dhe janë shpërndarë rrëth 400 dhe mos ga bëj. Po, qarë, për pensionisat të në dhe me... Pa, përpunojnë si të aktiv, nuk ka akoma asgjë. Po, në zhja, po. Po, mi më se kuptoj për kërë është dënë statusi, se vetëm për pensionistët nuk ka lidhje, nuk ka arsye në fakt të jebet, po. Kemi një jetë që punojmë në naftë edhe s'kemë fituar asë zhja, po. Pra që e vim shtrinë, gravatë, smurë. Qartë, qartë. Atëherë, zgjysht, kjo është një apel i rëndësishëm, sepse këni i thuhet që po shpërndahet statusi, pra po jepet, po vërtetimi i statusit, nga ana tjetër punonjësit aktiv duhet presin dalin pension për të përfituar statusin. E pas ka pasur edhe gjithë kjo histori Helen brenda, sigurisht duhet ta kishim lexuar më mirë dhe kjo është edhe pak faji jon, sepse e trumbetuam, ndori ministria tha se është bërë një status i mirë etj etj, por duhet ta kishim parë pak më në detaje. Sigurisht është edhe një justifikim, ministria nuk i përballon dot një qeveria, shteti nuk i përballon të gjitha efektet, sepse sipas statusit duhet pra nëse bëhet edhe për ata që janë aktiv sot në sektorin e punës, edhe ata që kanë dalë në pension, sigurisht do të ishte një faturë shumë e madhe financiare dhe qeveria fillon ngre duart përballë kësaj situate. Prandaj zvarriten këto. Është miratuar, po bëhet viti që është miratuar statusi i naftëtarit, akoma nuk i kanë marrë efektet naftëtarët. Do miratohet statusi i minatorit o këtë fund viti, o fillim vitin tjetër, pra nëse bëhet këto ditë, po nuk besoj, kështu që mbetet fillimi i janarit. Tani do të presim edhe i vit rrezik për ta miratuar status, për ta përfituar statusin e minatorit. Presim tjetër telefonata, mëngjes. Alo. Mirëseherdhe, përshëndetje. Mirëmëngjes, Patrik. Mirëmëngjes, mirëseherdhe, përshëndetje. Po, lashim nga rrethi i Durrësit, nga Durrësi. Po, me kënaqësi. Një banor i Durrësit, po, nga lagja 14 Durrës. Po. Para një muaji gjys kam mbyti problem tek emisioni i ujit për faturën e ujit pishëm. Po, për ujin e pishëm. Po, që në vit 5.80 taksa, vinë çdo muaj. Kjo është ka 4 vit e gjys. Të misele, po. Edhe, po, nuk jam kundër taksave, po këto taksa vinë të diferencume. A një më kom shqitë të ngjitur. Po. Në mund vinë taksat, kusë tjeve jo.
është një defensume. Ky është korrupsion i gjallë. Absolutisht. Dhe emision, kolegët e emisionit të BUM e trajtuan këtë rast dhe sigurisht u ngrit ky problemi dhe u mora angazhimin se do të zgjidhej sepse kishte të bënte jo me pra justifikimi flasim gjithmonë. Jo janë të legalizuar, jo janë të legalizuar. Unë nuk e di se si mund të jetë ilegalizuar pa legalizuar çështja e taksave. Jo, përgjigja tonë, ne kemi qenë institucion, po. Kemi pyetë. Edhe përgjigja jonë ka qenë, janë kupë në sistem 25.000 vetë. Po pra, që është e sistemi pra, nuk është legalizim, kur thash legalizim nuk e kisha për legalizimin e banesave. Pra, janë legalizuar kontratët, pra janë futur në sistem një pjesë jo. Po kjo është absolutisht e pa drejt dhe ndërshkuse, e pa tolerushme. Unë kam 4 fatura këtu, 4 fatura, 5 fatura. Po, okej, okay, mirë, do të kërkoj të na i vësh në dispozicion në mbyllje të telefonatës, sigurisht ju mund vazhdoni të thoni, vazhdoni deri në fund shqetësimin, të keni mundësi të lëni një numër telefoni që t'ja bashkangjisim se thash kolegët tanë të emisionit BUM kanë ndjekur këtë si rast. Kështu që është shumë i rëndësishëm në fakt, pra, nuk ka pse për hir të se na na është bërë sistemi përcaktues rregullator i jetës tonë. Ora duhet të jetë, po kur të jetë i drejtë sistemi, kur të jetë i bërë mirë nga njerëzit. Tani nuk mundet dot të taksosh dikë e mos taksosh dikë thjesht sepse ti si institucion, si shtet, si ujësiellës, si bashki, ku di që unë, nuk i ke futur dot, nuk i ke futur dot në sistemin tënd të gjithë banorëve të Durrësit. Unë nuk e kuptoj këtë gjë. Pra, ujësiellësi thotë që unë ose bashkia nuk e kam sistem të dhe unë taksat ti ngjesh ty që të kam dhe atij që s'kam e la aty të vazhdoj ai e shfrytëzon të gjithë hapësirën, pastrimin, gjelbrimin. Nuk po e themi se vinto, se këto janë taksa që i paguajmë kot nëse nuk na e kthehen. Po gjithsesi, janë për të paguar dhe i paguajmë, kështu që është shumë e rëndësishme kjo gjë. E falenderoj shumë zotrin nga lagja 14 në Durrës, është një prej lagjeve më problematike të Durrësit, pra flasim për lagjet qyteti, pastaj dalim fshat që habitet kryetari i bashkisë ku i shef gjendin e rrugëve. Do të vijojmë më tej, do të presim një tjetër telefonat në këtë moment. Alo, mëngjes. Përshëndetje zoti Patri. Përshëndetje zonj, mirë se erdhët. Mirë se ju gjeta. Ju uroj një fundjavë të mbar dhe gëzuar edhe këto ditët e mira që po. Faleminderit, gëzuar edhe ju. Vitin e ri. Unë desha të përqendrohem pak për punën e burrit tim, pak më foli dhe një zotri nga Nasa. Po, për statusin. Po. Kjo punë e statusit është e vërtet. Nëse gjithë punojnë si që kanë gati 30 apo 20 vitet punë, tani janë hedhur në rrugë dhe burri im, siç të kam thënë, ka kaluar dhe një paralizë që nga 10 gushti. Nga stresi që kaloi për 5 vjet, atë e hoqëm pa drejtësisht nga puna. Po, hoqë pa drejtësisht nga puna. Nuk mori atë që i përcaktoi VKM-ja, pra që është pagesa për x to pune. Tani nuk përfiton dot as statusin sepse as nuk është pensionist, nuk është as aktiv në punë dhe mbetet mes katër rrugëve. Pra kjo është ajo që. Ai ka ngelur në mes të katër rrugëve kur po zoti Patrik. Kur i lacet ti e di shumë mirë që të paralizës dhe kërtojnë shumë, a i akoma nuk ka filluar që të marrë invaliditetin në shkurt pas 6 muajve. Po, ne jemi në Tiranë që të marrë pjeshtën e tia. Është edhe këtë problemi tjetër, pra që ti bon aplikimin për të marrë kempin dhe mas 6 muaj shkur të trajtoj kempi e prorë. Po, ti Patrik, se të nuk e di se si janë regullat këtu. Jo, kështu e për kanë vendosur me ligjet, se si mund t'ja vështirësojmë sa më shumë jetë njerëzve. Po, shumë njerëzve dhe kjo është një padrejtësi që Al Petroli po u bën punonjësve. Pra ndaj u bëjmë thirje që me një erë të marin masa, këtë vit po thuaj se i ku mbaroi, po ata janë në mjerim të plotë se kanë punuar në atë punë që është më e vështira, që e kanë do me thënë helmin dhe që është në... Që tani ndodhet në krevatin, shoq vetëm nga ajo puna, nga pastrimi, nga gjitha që ka punuar atje. Dhe nuk është vlerësuar, po a japin lekët, se kanë detyrime, kanë banga, kanë fëmijë për të rritur, prandaj unë këtë uroj, që ata të hanë për vete, po të shikojnë edhe popullin se është në mjerim. Po jo kaq shumë, sepse në asnjë vend të botës nuk ndodh kështu. Se njerëzit nuk janë kaq në mjerim sa në Shqipëri. Faleminderit zoti Patrik. Faleminderit juve, ju përshëndes edhe uroj. Sigurisht me gjithë vështirësitë, sigurisht ky urim i gëzuar duhet të bëhet dhe të shpresojmë që të gëzojnë njerëzit në këtë vend sa më shumë. Shko, këtu ka vend se përmendi një zotëri pak më herët punën e sindikatave. Ne duhet të presim një majën për të me iden për jo për të protestuar se duhet të protestojmë, por të protestojmë për atë çfarë duhet të protestojmë. Por ne edhe një majë ne kthejmë në fest, edhe çdo gjë që duhet na nxis
Pra të kërkojmë të drejtat tona, ne e kthejmë në një nënshtrim, tha. Ne nënshtrohemi. Natëtarët, minatorët, po flasim, me këto dy, me që janë edhe kjo pjesa e statusit në mes. Unë dua t'i ftoj sindikatat që përfaqësojnë këto dy grupime, por e të kërkojnë e të ngrejnë pak më shumë zërin. Çfarë po bëhet me statusin, çfarë po bëhet? Mos të vrapojmë vetëm atëherë kur bëhet gjëma. Duhet i paraprim gjërave. Dhe sigurisht duhet të japim kontributin ton në hartimin e statusit. Ja çfarë ndodh tani? Statusi i naftëtarit përfshin vetëm ata që kanë dalë në pension, mbeten ata që janë në punë aktiv jashtë, duhet presin dalin në pension për të fituar statusin. Janë disa gjëra që mund të ishin para, mund të ishin korrigjuar me kohë. Presim tjetër telefonata, në mëngjes. Alo, mëngjes. Mirëseret, përshëndetje. Ja. Tjetri. Jo, jeni ju, s'ka tjetër, se një telefon është. Ë? Vetëm ju jeni, s'ka tjetër. Jo, po. O të u thënë një tjetër. Si u gdhine? Mirë, faleminderit, ju si jeni? S'ka problem hiç, vjen pak me vonesë sinjali televiziv, prandaj ngatroheni, s'ka problem. Dësha me thoj një shik për atë politikën. Pa tjetër, jepin. Aje kur në Europë nuk dhe me na fut ne. Se, në këto pak të risi kanë gjenë këtu, ato sa të fut në Europë, Shqipëria asë nuk jetë këtu, ma. Pra ne ato s'kan me ko punojnë mojë, s'kan me ko i mojë rëgat, si të nafusin në Europë. Pra ne, ato në Europë nuk nafusin në Fort Kalaj. E drejtë. Ato e ndohë rrua, ato me njëni qetin për politikë, me morë, unë të morë pushtetin, unë të morë pushtetin. Se në i dim ato virat, ato gjonat, se me qoni që mi bo në unë e ti. Po, në i dim si i shofim, se shkem për brek detë ka i herë të i plash. Nuk shkon do të se thonë pritë këtu, jo, këtu slejohet që janë vilat qeveritarve, kalop pak më ndej se ati janë të halëgjive. Po mos arro se kumë shku në në Peshkopi. E di në atë hotelin e mos që ka ajo mërnika që ajo sot morë pushtetin në nukë qesë pri prajte, se ka pas pushtetin ajo. Po, i kanë edhe në malë edhe në fush, nuk është se i kanë edhe në detë edhe në malë, nuk ka problem. Nuk kanë problemi, i kanë në gjitha anët, më su pëmëra, kiqë. Atere shumë herë thë u ti që për shemë, ku të shkem ke vota, ne ta shofim votën. Po ko të shofim nëse që a dyre dhe dhavlë, si njoni, tjetri, tjetri, edhe në imi këtë. Atere shfarë du të bëjmë, du të nëzisim të rinj njërës të cilët e duan të vëmë, absolutisht. Ne flasim, unë flasë për ditë këtu me njërës shumë të mirë, njërës që duan të vëmë. Dhe unë... Jam duke halin e të mdhejve se ato... Jo, po mi pra, po vazhdojmë të mendojmë kështu, shiko. Jam dakord me ju që s'kemi këzjedhim ditën e votimit. Jam plotësisht dakord të zjedhim të keqen që na duket më e vogël në atë moment. Por ne nuk prodhojmë do të... Pra, duhet mendojmë se si ta nxisim një elitë të re, qoftë politike, po qoftë edhe lëvizje thjesht qytetare, more, që mund të dalit i dalë zotë këti vëndi, apo jo? Po së qënë të e lonë të djetë i prane me lonë gjallë. Kjo është problemi, se ne... Atere në vetëm kjetë që të rëjë sa ufa 300 vjetë, që ta kalim këtë 100 vjetë që t'hikin ato, edhe atere fillojmë ka e mara. Po, këpëta ta përgatisin tjere, ti përnë gati. 70 vjetë, 60 vjetë frëjmë ma. Qartë. Ok. Po, të shi se di, të shi, këne një gjohë tjetër kam. Po, ju të gjoj. Atë shpërblimi që ne kanë donë për vitë 3, nuk duhet me apin ma për vitrit, me apin për një maj, se nga patën fërë 100.000, se për një maj nuk bo për mytje. E për vitrit, bo për mytje nga 100.000, ne shumë 30. E qartë. Edhe ato për majnë, bires. Me apin për një maj, dhe nuk va kërkën për vitrit, ma. Oke, dakord. Ma, me e kështu tje, pola. Dakord, faleminderit shumë, e vlerësoj shumë. Në fakt, ashtë ajo që thamë, pra, mund të merren masat. Ore ta ndajmë mendjen që këtë pension të fundit, pra që u japim për vitin, t'ja u japim, o ta ruajmë, mirë tha zotëria, ta ruajmë që në maj, ose t'ja u japim që në maj, dhe majni aty, se do e keni për vitin e ri, nuk jo japim. Se tani vje fundi vitit dhe jo po skandal, jo po ja kanë shkuar për përmbytjet, jo po kemi sistemi, jo po bugjeti, jo po gjitha bëhen bashkë, dhe ja, invalidet si kanë marrë akoma, pensionistët diku si kanë marrë akoma. Me qarë të jetojnë, me qarë të ashtynë. Lumë ata që kanë endë fëmijet e migrantë. Jo, do të shkojmë publicitet dhe presim më pas telefonatat që vinë, sikurisht se duhet të respektojmë edhe kohën publicitetit, se është domosdoshme për programin e për gjithë televizionin. Shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi, do të kemi edhe rreth 7-8 minuta në dispozicion për të komunikuar së bashku
do i kërkoj mirë kuptim zotrisë apo zonjës që është në linjë duke pritur, do të rikthehemi pas pak. Jemi rikthyer sërish të bashkë edhe për 8 minuta, se 1 minutë doja u marr borxh, kështu që do të presim me telefonatat tuaja, besoj edhe 2-3 telefonata mund t'i presim, presim telefonatën e radhës. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, po të përshëndetje. Mirë se erdhët, përshëndetje, faleminderit. Kënaqësi që u kapo. Gjithashtu edhe për mua. Unë desha të flas për një problem të përshtetësues për Shqipërinë. Patjetër. Për votimin e Shqipërisë në OKB, kundër Shtetit të Bashkuar të Amerikës. E di që ti nuk i ke paraqitur shumë këto. Jo, unë absolutisht jam i hapur për të diskutuar çdo gjë, vetëm se nuk duat na e marrin mendjen, se sigurisht kjo është shumë e rëndësishme, kjo çështje. Jam plotësisht dakord me ju. Po kajherë ne mbytemi mbas politikës dhe harrojmë hallet e problemet tona. Ky është shqetësimi im, nuk e kam kurr me diskutimin për politikën asnjëherë. Patrik, ne politika na ka harruar. Kjo është ajo që më shqetëson mua, padyshim. Politika na ka harruar ne. Politika le të ndaroj, po mos harroj qeveria për ato ajo që drejton vendin, po ajo kryesisht ne na ka ignoruar, tradhtuar dhe përfundimisht harruar. Kështu i bjek se punës. Patjetër. Kjo kam pak ditë që jam kthyer në Shqipëri dhe shoh një zgjidhje të madhe, fugalli i madh. Politika s'duket në si vend. Jetojmë ku i beson Zot, ku kanë kaluar kufirin, ku duket një vend tjetër, një arsir, ku po shohim si ri. Një rrugë pa drita, fshata të thella, të humbura, që nuk ndriçon pas i dritë, as i gjo, nuk e di se çfarë them, po këtu është vend, është bërë i pajetueshëm. Po kush e bëri këtë? Politika jonë e bëri. Ata na vodhën, e shkatruan, e televizisin këtë vend. Unë po them jam nga perdat e Shqipërisë. Unë jam nga Lura Dibrës. Një vend super i bukur. E cilësuar si Zvicra e Ballkanit. Po kush e ka çar kokën sot për Lurën ndonjëherë? Që në 27 vjet, nuk po themi vetëm si vjet. Po në 27 vjet kush e ka çar kokën ndonjëherë për Lurën, përveç se ja kanë prerë drurët, ja kanë shkatruar liçenet, ja kanë harruar rrugët se gjitha. Patrik, atë harruan, e shkretuan, e dojën, i vun flagën. E shkretuan, domethënë, e tërëndisën atë vend. Shumë drejt. Për çfarë po i zbrug? U desh një zbrug, më mërmalli që atje, për makina të shonë. Absolutisht. Mallin djeg, po që të bëjnë, nuk shodër je. E ka të njëtisua të vëmë, e shkretuan, nuk e di që të temë. Ato që që bëri do të asë i vëjnë lusë të bëjfela, asë Serbi, asë lusë të dytë botërore, me e bërë shqiptarët. E që bëri politika e bëjtë. Absolutisht, e vërtet. E vërtet shumë. Patrik, ku të gjithë ti, po së deshje njëri nga ata që fletë hapur, fletë me zërën e popullës. Ka marë, do të ta them shprehnis, ka marë një televizion dhe më ka blokuar, do të pse, unë jam i djathë, zakonisht, në bjene dhe mija, dhe për krapo zinë. Dë gjojtë sa televizion është si ku bërë shok, si ku është mbjede organizatës bazë partijës. Kuset, këtu këti gjitha mendimet, halet, prejtë e popullit. Gjojtë ku këra ligun, gjojtë atë pensionistë që presin të majnë atë 30.000 lekshin, po që të bëjnë 30.000 lekshin ala. Qa merë me 30.000 lekshin Shqipëri. 5 ditë autobus janë bileta ata. Absolutisht, shumë e vërtet. Nuk e di se si jetojmë ne. Nuk e di. Absolutisht, mua më vjen keq që vjen kaq e plagosur Lura në këtë komunikim, se ju e sillni sigurisht duke ndier plagën në shpirtin tuaj se njëri që vjen nga për vendlindjen, pra kudo që të shkojmë sigurisht vendlindja është ajo, por po flasim për një perl të vërtet të natyrës shqiptare që mund të ishte absolutisht një prej qendrave më të rëndësishme të turizmit në këtë vend. Do të ishim, nuk do shkonim Mavrova apo këthi nga Mali i Zi, siç janë ca emra vendesh ku shkojmë për skije, për mund të bënim këtu investimet. Po, çdo, i kemi shkatruar. Falenderoj shumë zotrin, e përshëndes dhe uroj vërtet që dëgjojmë gjithnjë më pak histori të tilla, dëgjojmë gjithnjë më shumë kur marrin njerëzit thonë Patrik e ke gabim. Është bërë rruga, po bëhet rruga, po investohet atje, dhe unë patjetër që do ta përshëndes çdo njerëz që merr dhe thot këtë. Ecim më tej presim tjetër telefonatë në 0423 44 720. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes Patrik, dhe përshëndetje, nga Vlora ju flas. Me kënaqësi, përshëndetje. Doja kam tre pyetje. Je kam për ministrin e punëve të jashtme, jam me origjin Çam, me profesionin të shkatar, dua të di a e diskuton problemin Çam ministri i punëve të jashtme me Grekun? Dhe duke e ditur që Greku përdor kalin e tojës për voresat, dhe të pjesim shatar dhe për mëti, saj ka vrarë dhe ka tre Greku.
Jo, më unë e thash pak më parë, unë e kam më thjesht. Ushtari i grek që është vrarë në Shqipëri, nuk e kishim sjell ne këtu për sigurisht ka ardhur lufta histori tjetër. Po ta marrin ushtarin e varrit grek, ja u japim edhe me atë copën e tokës që është aty bashkë me të dhe ta çojnë atje pranë familjes vetë, është më mirë. Apo jo? Po është më mirë që të ketë varrëza të grekinë të respektojnë, me gjitha të ju themi që kanë arë si okupator, jo si... Mi pra, ore për një moment për e harrojmë këtë, po pse du të rinë këtu, kanë arë si okupator le tikin, kjo është shumë e thjeshtë. Po. Dakor, tjetër. Dhe e dita, kam marrë vesh që krye bashkëshaku jonë, në i familje nderuar dhe kam patë shumë respekt të babane të ti praniun, me jëndënjohet të jashtë zakonshme, të në kalinur me ushtia dhe deti, në kalinur me të. Dua të them se kam përsëritu dhe njerë, kjo rruga që vjen nga shkolla Marigo Posho, dhe dhe goriti, e kishim keq. U bodhe më keq. Më keq nga kanalizimi që kanë bërë ata shokët. Dhe dua që të them, nuk i kërkojmë asfalt. Nuk i kërkojmë asfalt, se do lëgat shumë, po se edhe një zhavur, sere atje dhe të kanoj fëmi, se po shkasi në bakë dhe bëjnë notë në dropa, po sa personi, hajde verifikoni. Dakor. Dhe kur vje kua e votave, veshit qizme dhe avik te, dhe ne i besojmë që në vijenë, më kupton. Po pa, veshin qizme dhe, po ata kaloj një herë, nuk është se ju bjenë mënd shumë, pastaj, se sa e kaloni ju atë rrugë, se sa e duhet të ka përceni. Tani ma bilin telefonin, dhe e treta, po? I kërkojmë kryeministrit, kemi ato anje të meshkimi që punojnë gjithë të shkatarë në punë në zërnës dhe portin e ri dhe a i vëndi ku kalojnë me bërë qopa anje të kapi në tokë. I lutemi në nëndimoni. Ok. Verifikoni dhe shikoni se si bërë anje të atje të rëmë. Bytën nga keqa, bytën duke mëjën dhe gotitën ku rrinë në foto. Qashtë. Ok. Falenderoj shumë. Jo, më vjen keq, nuk duhet kërkojmë falje kur për shqetësimet që ngrejmë, se ngritëm shqetësime reale, pra që janë të qytetit të Vlorës. Falenderoj shumë zotrin dhe padyshim që me që jemi tek Vlora, pra krahas këtyre problemeve, kam disa qytetarë që më kanë adresuar problematiken që lidhet me shpronësimet në rrugën transballkanike. Pra që është rruga që po investohet në Vlorë, e dini historinë, besoj e mani mend se çfarë ka ndodhur, edhe protestat e tjerë. Tani ka ndodhur një gjë. U bë me listë, u shpronësuan e tjerë, u hoqën, pra u hap rruga dhe po bëhet. Dhe tani banorët që janë prekur, një pjesë, jo e vogël, nuk janë përfshirë akoma në skemën e shpronësimit, pra nuk kanë marrë lekët. Tani ata shtrojnë pyetjen, un kam pasur komunikim me një zotëri i cili është në mes të katër rrugëve, që thotë: tani, unë nuk kam me çfarë të investoj, bëj një shtëpi të re ku ja kanë dhënë mundësinë ta bëj. Sepse nuk kam marrë asnjë kokër leku për atë që është prishur. Pra, shtëpinë është den baba den vlonjat, jetuar e aty, por i ka rënë via. Për interes publik, sigurisht nuk ka asnjë problem. Por jepja unitem shpërblimin. Ky është një mesazh për institucionet, për Ministrinë e Transporteve, Drejtorinë e Rrugëve, për qeverinë shqiptare që ishte premtim i pambajtur pa ky pra shpronësimi i banorëve preku nga rruga transballkanike në Vlorë. Kemi arritur në fund tani, dua t'ju përshëndes në sigurisht nesër është dita mbrëmja e Krishtlindjeve, pra dhe uroj gëzuar gjithë shqiptarëve, takohemi të hënën. Mirupafshim.